Fillojmë njëherë me rubrikën në shemin e gjyq. Si që kam lajmëruar edhe më përpara, sot jemi në orën 16 me rubrikën Shemin e Gjyq dhe kështu do të jemi deri në fund të muajit korrik. Pra për 50 ditët e muajit korrik, rubrika Shemin e Gjyq do të jetë në orën 16 për shkak të spostimit më pas që ne planifikojmë që të bëjmë për telebingon shqiptare. Sidoqoftë, ja ku jemi në këtë rubrikë dhe sot do të kemi një rast me dy personazhe të cilët janë familjar me këtë studio. Kemi zotin Amadeo, të cilin e përshëndesim, mirë se na keni ardhur. Kemi zonjën Lumturi, përshëndetje, mirë se na keni ardhur. Dhe përshëndesim ndërmjetësen ton zonjën Eni Çobani. Përshëndetje zonja Eni. Nëse ju kujtohet zotin Amadeo, ne kemi patur në rubrikën Ka një mesazh për ty, ndërsa zonjën Lumturi e kemi patur së fundmi në Edhe unë këndoj. Të dy personazhet të cilët kanë kënduar, ju kujtohet besoj Turandot, që këndoi zonja Lumturi, ardhur Enkas nga Italia, por me sa duket ka ngecur në Shqipëri, sepse më pas, edhe në televizionet tjera, zonja Lumturi ka qenë për të ngritur një problem që ka patur me zotin Amadeo. Zotin Amadeo ju e dini që është një shkrimtar, i cili ka publikuar disa libra të cilat ne kemi paraqitur në programin Ka një mesazh për ty, por një marrëdhënie mes tyre kanë gjallur kontradikta. Duket që ata kanë patur një marrëdhënie me njëri tjetrin, të shohim se sa do të na e pohojnë apo e mohojnë këtë marrëdhënie që kanë patur, dhe sipas zonjës Lumturi, zoti Amadeo e ka shfrytzuar ekonomikisht, le të themi, duke patur përfitime nga kjo marrëdhënie, e cila më pas nuk është kurorzuar ashtu siç është menduar në fillim. Kjo ngjarje ka shkaktuar dhe një reagim të fortë të mediave sociale, ato kanë komentuar pa fund, por asnjëherë nuk është patur një përballje mes dy personazheve, të cilët për fat kanë ardhur në rubrikën tonë Shemin e Gjyq, duke shpresuar që të gjenë një akord ose të shuajnë keqkuptimet mes tyre. Sidoqoftë, unë çështjen po e kaloj tek zonja Eni Çobani. Përshëndetje. Përshëndetje Ardit, përshëndetje gjithë publiku këtu në studio, përshëndesim gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto ditë para dhe të nxehta vere, ka filluar një verë nxehtë tani më në Shqipëri. Megjithatë, Ardit jemi një javë pas zgjedhjeve, kështu që më lejoj që të falenderoj të gjithë popullin shqiptar për qetësinë që shprehu dhe maturinë në këto zgjedhje. Kështu që një faleminderit të gjithë shqiptarëve që treguan edhe një herë qytetarinë e tyre. Unë nuk do të zgjatem, Ardit i bëri shpjegimin e plotë të dy protagonistëve, pra unë falenderoj zotin Amadeo që e kam këtu sot, njëkohësisht dhe zonjën Lumturi. Jeni dy njerëz që në fakt e keni prekur të dielën shqiptare në çdo etapë të saj. Pra njëri një mesazh për ty, tjetri edhe unë këndoj, tani edhe në Shemin e Gjyq, pra i kemi njerëz shumë të mirë dhe të dashur të rubrikës tonë, si Shemin e Gjyq, por dhe të dielës shqiptare. Zoti Amadeo, ne jemi kontaktuar bashk fillimisht në mënyrë telefonike. Ju keni dashur që të më takoni nga afër. Sigurisht ndjeni i fyer nga disa akuza që pretendoni që i kanë ngritur zonja Lumturi, por më sakt dhe më mirë, unë dua t'ju lë juve protagonizmin sot në këtë seancë, njëkohësisht me zonjën Lumturi, për të na shpjeguar që pse erdhi kjo përballje dhe pse u prish kjo misi dhe kjo dashuri, mund të themi, deri diku fillimisht shpirtërore dhe më pas në ato pretendime që zonja Lumturi ka ngritur në akuzat e saj. Fjala është për ju, zoti Amadeo. Përshëndetje e nderuar Eni Çobani, ju falenderoj përzemësisht që morët në konsiderat kërkesën time për të trajtuar në këtë emision të mrekullueshëm në një çështje parimore dhe etiko profesionale, si që është mbrojtja e imazhit profesional dhe të drejtave qytetare. Faleminderit. Një përshëndetje duhet të jap edhe zonjës Lumturi Kodra, e cila sot gjeti godimin të përballej televizivisht me mua me një ishmiku në saj. Parë zoti Amadeo që ju sot jeni përball tamam. Po, po. Me njëri tjetrin. Mbas 9 muajsh. Mbas 9 muajsh. Dhe jo gjeti godimin të përballej televizivisht me mua me një ishmiku në saj, me një ishmiku në saj. Të dy, i cili dikur e ka dashur dhe shmuar për vlerat e saj humane. Unë jam Amadeo Baçi, romancier me origjinë përmetare, lindur dhe banues në Bushat të Shkodrës. Aktualisht banuas në Tiranë. Detyra ime e fundit ka qenë ajo e shefit të Interpolit pranë Ministrisë së Rendit Publik.
Jam këtu sepse në rrjetet sociale dhe mediatike është shkruar këto ditë mjaft për çështjen time në fjalë, duke vënë në dyshim figurën time si njerëz dhe si shkrimtar. Dhe kjo qoftë për merit zonjës Kodra, e cila e ka dizinformuar dhe e ka mashtruar thekshëm opinionin publik shqiptar, por qoftë edhe për një dëshirë të një anshme të medjeve, të cilat shpeshherë kanë një lloj kështu, si themi, priri për të fryrë lajmet, për të fryrë ato dhe për të dalur jashtë nga misioni tyre si sublim, për t'u përmbajtur të vërtetës. Prandaj jemi përballë sot që të sqarojmë gjithçka. Kështu që i lëm jashtë mediat e tjera, sot jemi këtu, e kemi përballë njëri tjetrin, ti themi gjërat në sy. Pra kjo është arsyeja që unë erdha sot. Kjo është vlera e ndërmjetësimit. Eksakt. Prandaj kjo është arsyeja që unë erdha sot për të shkërmoqur gjithë këtë thashë seminar, këtë mjegullnaj që është përhapur me një dëshirë cinike nga zonja në fjalë dhe nga skenaristi që qëndron pas zonjës në fjalë. Që ju dyshoni në fakt, po që nuk dini gjë, se kush mund t'jetë. Janë dyshime të bazuara që në një moment të caktuar do shprehen. Atëre, ku konsiston, ju lutem, shqetësimi juaj? Ku konsiston që t'japim fjalën dhe zonjës Lumturi? Po. Atëre, unë e akuzoj zonjën Lumturi Kodra për shpifje, për mashtrim, për dizinformim të medjave dhe opinionit publik kundër imazhit tim profesional si shkrimtar romancier, duke synuar të njollos figurën time letrare të nderuar dhe vlerësuar me çmime brenda dhe jashtë vendit. Pra qëndrojmë te akuza e parë, vetëm te akuza e parë dhe më pas me të tjera. Eksakt. Nëpërmjet postimeve të Lumturin të flas. Eksakt. Dhe shoh që ajo po pret të flasë. Nëpërmjet postimeve të panumërta në faqen e saj Facebook, që prej afro një viti, ditë për ditë, javë për javë, nuk lë rast pashar, shpifur, ofenduar dhe denigruar mua si autor dhe letërsinë time, ndërkohë që nuk ka qenë kur ka qenë në marrëdhënie miqësie me mua, vlerësimi ishte krejt i kundërt dhe kjo tregon qëndrimin dyftyrak të zonjës në fjalë. Këtë e ka bërë në përmjet të shtëgjuetura telenovela, rëfime nga jeta e saj, që vetë se në novela nuk janë, sepse po të ishën të tjela do të ishën shoqëruar me pamje filmike, por ka që është diapazoni i saj dhe ajo nuk thellohet më shumë në këtë aspekt, por asë unë nuk javlen të zgjatëm në këtë drejtim. Zotja Madeo, të lutem, tani për barazi palësh, të lutem, unë duhet të jap fjalën dhe zonjës Lumturi. Prandaj tash, ju lutem, nuk e kam marruar akuzën e parë, pak të marroj akuzën e parë. Pak më shkurt, sepse nuk kemi kohë televizive kaj shumë, ju lutem. Po? Në këtë rast më ka përmendur me emër dhe mbi emër, krejt në kundërshtim me ligjin për privacy, imazhin dhe drejtat qytetare, duke më etiketuar si Don Juan e mashtrues, ndërsa veten e saj gjoja viktime këtyre mashtrimeve. Më pas ka vijuar me poezi, që veç poezi nuk janë, por bejtet e cilat ajo i nxjerr përdit në publik si qoftët nga mikroonda, por edhe në këtë rast më ka përmendur me emër me biemër duke cenuar rand imazhin tim profesional. E ka bërë së treti edhe nëpërmjet thirrjeve patetiko-histerike për mishin e saj në Facebook, me lloj-lloj fjalësh vulgare që vetëm një femër e denj nuk i nxjerr nga goja e saj, ka të kaluar çdo limit njerëzor dhe është kthyer në një grop të zezë që mbledh në vorbullën e saj pishanjose të gjitha thashë themnajat, shpifjet dhe ndursitë e një mjedisi intoksikues. Kemi thënë që do të kemi një marrëveshje fjale, pra që nuk do fyem njëri tjetrin. Jo, absolutisht. Do ta ruajmë të integritetin e njëri tjetrit. Zonja akoma nuk ka folur, do t'ju lutesha të qëndrojmë këtu te kjo akuzë që juve thatë. Duhet se po thoni të drejtë. Po të lutem, mos tash vetëm të parë të kaloni deri në fund apo jo. Maskarada e shpifjes së zonjës Kodra vazhdon edhe sot e kësaj dite. Tani do t'ju lutesha ta ulni atë fletën sepse për efekt kamerave nuk po ju marri në kamera, ju lutem, po lexojnë vetëm letrën tuaj. Maskarada e shpifjeve të zonjës Kodra vazhdon edhe sot e kësaj dite, ku përmes gojëzimit Don Kishetesh. Të lutem, merri me radhë këto përgjigje tashti. Në radhë të parë, po, sepse nuk mund të lejon ka gjatë sepse po ikën pjesa e parë. Falenderoj zotërin që erdhi këtu. Po, shumë mirë. Dhe kjo është fillim i mbar. Sot e këtë tutje. Sot e këtë tutje nuk do ta quaj Amedeo Baçi, sepse emri ti vërtet nga nëna është Zoti Ahmet. Dhe jo Amedeo Baçi, e para. Betohen për para publikut shqiptar, për para medjave, për para gjithë botës, që unë sot, si qytetar e Republikës Popullore të Shqipërisë, e nderuar... Një që e populore, së është populore më, po? Ska gjë, më falë. Republikës Shqipërisë, po? Do të them vetëm të vërtetën, pa gënjeshtra dhe hipokrizi. Por në të njëjtën kohë dua. Vetardhja në publik do të thotë që ti nuk mund të gënjesh Lumturi. Kështu sepse, që edhe në media fola të vërtetën. Po. Unë the vetëm kaq, që Lumturia ka qenë luftëtare në jetë dhe do të jetë tër jetën për të mbrojtur dinjitetin tim si femër, që mua është më shkelur kohët e fundit. Po. Tani tek akuzat e zotit Amadeut përqendrohemi. Dashti. Pra ngriti disa akuza zoti Amadeut. Dakord. Po. Ai mbas këtyre, po këto akuza janë ngritur mbas të gjitha gjërave që kanë ndodhur me radhë Sonja Eni. Çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur? Me gjithë jetën e vështirë që kam bërë dhe kam rritur jetime, unë dinjitetin tim si femër e kam ngritur me vështirësi.
me dashuri, po. Me misin që më ka rrethuar, me njerëzit e mi, sido që ka qenë jeta ime e vështirë. Dhe zotëria hyri në jetën time si një uragan. Në vitin 2015, uragan çdo sot, uragan që ta shpjegojmë për publikun. Si një ujvar e paparë në jetën time. Dashuria. Uragan, dashuria, dashuria filloi, filloi. Të shprehemi më qartë që publiku të na kuptojë. Patjetër. U njohëm në rrjetet sociale. Mhm. Ishte pranverë. Po. Kur jeta ime kishte marrë një tatë pjet, pas vdekjes bashkëshortit tim që kujtoj me respekt dhe dashuri. Po, Amadeu dhe ju mund ndërhyni her pas here, pra mos e bëjmë çu tani, le të përqendrohemi tek akuza sepse histori. Pra mirë, në rregull, në rregull, dakor, ajo do ta shprehë edhe një jo, tani publiku pse erdhën të gjitha këto, duhet ta di publiku. Duhet ja transparenca deri këtu zoti Amadeu, ju lutem, po thotë vërtetën zonja? Atëherë, ja, pra u dashuruat në rrjetet sociale apo? Un po i kap të gjitha një për një akuza që zonja lund të kota. Po dalo, po ti them un, po ti them un pse u kap akuza? Jo, jo, klasje, po thotë një gjë që nuk është e vërtetë. Po tani më dha fjalën mua, dhe un po them un kam përmendur vetëm akuzën e parë. A është e mundur që zonja Lumturi? Po tani un po flas, un po flas, un po flas. O zonj, ka dialog A B, nuk është dialogu A, është A B. Mua ma ka dhënë fjalën zonja Eni, jo ti. Tani më fole zonja Eni, e nderuar Eni Çobani, më ftoi për një intervenim dhe un po sqaroj, nuk po të ofendoj, as nuk po të fyej, as nuk po të them asgjë. Po them vetëm një fjalë. Lutem përqendroju tek akuza e parë. Sem ke bër 12 akuza. Po do të them dhe un pse erdhën këto akuza. Akuza katastrofike, që një qenie njerëzore nuk i duron dot. Atëherë le të përqendrohemi tek akuza e parë. Cila është akuza e parë? Akuza e parë është që zonja Lumturi Kodra denigron letërshin time dhe autorin, duke e përmendur në të ashtequajtura telenovela me emër dhe mbi emër, po, që kjo të senon privacy tim dhe nuk e lejohet asaj që në një roman të jetës, si së mendon ajo të bëj një libër, të përmendem unë me emër dhe me mbi emër. Po pre ardhjen nga e kanë këto akuza, e ke pyetur vete zoti Amedeo të të themu pse kanë ardhur? A ka mundësi t'ja them publikut dhe juve? Ja, ti më bërë pyetjen mua tani. A më bërë pyetjen jo, mua? Do të përgjigje e mund tani. Kemi kod barabar, si, edhe përgjigjesh edhe je jo, po do t'a jetë, do t'a themu pse kanë ardhur? Ti duhet t'ja bësh pyetje vetes, pse kanë ardhur gjithë këto akuza? Ta tregoj unë përse. Një vit e tre muaj i kam të tëra të regjistruara, unë të tëra të dhënat ja kam dhënë zonjës Eni, dhe i ka të tëra me mesazhet e mikeve të mia. Atëre, e besoj të quan misiun e quaj dashuri. Unë rash brënda në këtë grackë, në grackën e dashuris tëndem. Edhe mos e më hoqë që ne bashkë nuk kemi pasur lidhje, se do tjetë katastrofa me madhe se u kam dëshmimtar okular. Bile si spasmeje, më falë minutë, jo. Mbas me këtu, do të vi në 3-4 të të shmojnë, sepse ti më ke shfrytëzuar totalisht si femër, më ke dashur vetëm për të më të shfatur portofolin, dhe jo si grua jetime që isha, që të vi dhe keqë për mua, më fali minut. E bukur e kësa e një ja, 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 do të vinë, do të dalin, do të bëjnë, Po, patje, do të pyesim, Aha, një minut. Atere, kur pse këti isha derdje me mira, shpirt o zemër e përjetë shmija ime, dashuria ime, dashuria ime, ti do t'jesh në kraun tim e madhe, do të bëjtë të madhe në kraun tim, më bënje këto premtime, që s'mund ti mosh, sepse do t'flasin kartat, zoti Amadeo. Këtu nuk mund të mosh, zoti. E dyta. Pra, ju jeni e shgënyër nga dashuria e madhe që kishit për zotin Amadeo. Në regull. Kjo deri këtu është morale. Ha? Pra, i është gënyër nga dashuria. U shkëshima. Qëfar ti themi, zotit Amadeo, përsa i përket ndjesis që nuk e ka pasur në të njëti nivel me ju? Se asnjëherë dashuria le nuk është në të njëti nivel. Le mos të kishte, mos të ushqente. Njëri dashuron më shumë se tjetëri, gjithmonë. Pse ma ushqeu këtë dashuri që unë të marosesha pas ti? Ma mbylli portën, ma mbylli Facebook-un, pa një përse. Ta mbylli Facebook-un? Ky ma qojti dashuri patologike që s'është e vërtet. Sepse unë, jo vetëm nuk i kujtoj ato që u kam bërë për atë, sepse këj thot që mi ka botuar mua librat me lekët e tia. Jo. Mos përgënjeshtro se kam paguar vetë librat e mia unë. Po, të tëra librat e mia i kam paguar me gjakun tim që punoj ke plakat në Itali. Po. E dyta, ato lekë që ti kam dhënë me bankën, më ke thënë do t'jap 10 fishin dhe unë të thash, nuk i dua 10 fishin, dua gjakun tim, një ditë do m'japësh, se ne bashkë nuk jemi bure grua. Iku kjo. E treta. O zonja Eni, ju kërkoj ndjes. Po. Nëse neve jemi në një emision serioz, korrekt, profesional, që me fakte, me prova, me argumenta, i vërtetojmë publikut, teleshikues dhe këtu që na ndjekin live, dhe të tjerëve, brenda dhe jashtë vendit, duhet i tregojmë me provat e sakta,
me faktet të vërteta, me argumenta precize, etj. Atëherë unë them, le të përqendrohemi tek akuzat dhe të mos merremi me akuzat. Më falni një minutë. Akuza e parë, le të fokusohemi. Denigron letërsinë time. Denigron letërsinë ime. Ja, ja, ja. Këtë ka bërë nëpërmjet të shoqëtarëve, telenovela, këtë ka bërë nëpërmjet poezive dhe këtë ka bërë nëpërmjet thirrjeve histerike patetike. Kush e ka bërë? Kush e ka shkruar ofensat? Zonja jote 20 vjeçari ka shkruar. Më fal, o zonjë. Skini turp skini. Kush është zonja turp? Zonja e Dona Paloka, studentesha 20 vjeçare, rinia shqiptare që mendon të jetë ai. Patologjikja skizofrenia ka shkruar turp. Për vajzën që ke në krah, turp të të vi. Zonja Lumturi, të lutem, kërkoj ndjes. Ky është një emër i ri që ju e përmendni sot. Ashtu është një vajzë e re, ka shkuar 20 vjeç, ofensa që ka bërë zonja jote. Ne distancohemi nga përmendja e çdo emri i cili nuk është pjesë e seancave ndërmjetësimit. Ju lutem, nëse kjo vajzë mund të indignohet, të ngrihet dhe të vi, ju pranoni që të përballeni me unë të kërkova të vi edhe ti nxjerrë se mesazhet janë ngacuar ju ofensa që ka bërë. Ju lutem që nga ky moment zonja mund na jetë duke dëgjuar, mund të vi sot, mund të vi në një emision tjetër, ju lutem. Ju më bani përgjegjësi për përmendjen e emrit. Po, tashi. Pra, pyetja ime përfundimtare, po, precize, koncize. Pra, ju kërkoni prova nga zonja, po. Ju lutem, pse kjo zonjë? Tani keni bashkëtuar ju me zonjën Zoti Amadeu, keni bashkëtuar se kjo është shqetësimi i zonjës, ajo është dashuruar marrëzish mbas jush. Po nuk ekziston. Pretendon që ju keni konsumuar marrëdhënien tuaj deri në fund, pra si burë grua dhe keni jetuar në shtëpinë e saj në Itali. Kto janë akuzat i zonjës Lumturi? Është e vërtetë ky fakt apo jo? German, keni lëvizur ju drejt shekit italian? Nicht gefunden, nuk ekziston. Jo, të lutem, jo me shpresë se nuk ka kuptuar publiku. Po pra, shen vjen automatikisht nga goja. Nuk ekziston një gjatë tjelë. Pra, ju s'keni konsumuar asnjë marrëdhënie. Është vetëm një pjellë e fantazis a la Lumturi Kodra. Nuk ekziston. Nuk ekziston. Nuk ekziston. Keni prova ju për këtë? Dëgjoj. Të lutem. Zonja Eni. Si është konsumuar marrëdhënia? Zonja Eni, detyrimisht që pala kundështare gjithmonë do të mbrojë, do të mbrohet, është normale. Të lutem, po. Por un kam. Çfarë prova keni? Dashmitare, le mos flasim për komshit poshtë. Po. Mos flasim për rrobat e trupit që ky ka akoma ke shtëpia ime. Edhe ato zonjën time që i shoqi ka vdekur, që kam dhënë dhe numrin e telefonit, ta merrin në çdo moment. Që shoqen time prezantova dhe debatet që bënte ky me zonjën që e ka pamat, po, që thoshte, ne do t'i shkelim facebookianët me këmbë, ne të dy do bëhemi të mëdhenj. Tani, këtë që anë zonjë, të lutem se nuk e kuptojmë, tani zonjë në Itali, apo zonjë këtu, kush jo, është jo, kjo zonjë? Jo, isha në Itali. Po, kjo zonja tjetër kush është? Zonja letrare, bashkëpunëtoria letrare, Dona Paloka. A, gjithmonë flasim për zonjën e Dona, po. Dhe i tha, ne do t'i shkelim facebookianët me këmbë, unë e kapa. Po. Atje fillova të qaj, se kuptova atëre që ky kishte djallëzi me mua dhe jo sinqeritet. Do të thënë, nuk deri në momentin që unë kuptova, filluan grindjet e para. Kush ishin grindjet e para? Shoqet e mia me SMS-et që i kam, ja u kam sjell ju, më thoshnin dhe do dalin mbas meje shumë femra. O zonja Eni, më fal. Po. Këtu flitet Roma, ajo thot Toma. E po unë Leria Roma, Toti. Ajo Toma. Leria po, tani më falni minutë. Leria Toti do t'ju sfikoj shtëpi. Vëllë gojë se kam drejtën unë klasa shi. Ku të bëgojem, ti e mësuar të komandosh femra të Facebook, po mua jo. Kodra, mbyllë gojë se kam drejtën unë me fol. Po. Ti. Zonja Eni. Po. Kjo më ka bërë një akuzë precize dhe unë nuk e kuptoj akoma pse nuk përqendroheni tek akuza konkrete që më ka bërë. Te akuza po përqendroheni. Por kaloni në linja rozë. Po shumë e kjo, jo, jo, zonja Lumturi pretendon që i gjithë ky keq kuptim me sush ka ndodhur nga ndjenja. Dëgjoj, përgjigjuni akuzës së parë. Të lutem, Zoti Amadeo, të lutem. Përgjigjuni akuzës së parë, ti marrim rrugën për rrugën. Besoj ma bëhet mua këtë pyetje. Një nga një. Zoti Amadeo, ma bëhet mua këtë pyetje, ju përgjigjem unë. Tani, zonja Lumturi që ka ardhur për ballë jush, ka thënë në çdo moment vetëm një fjalë, që unë me këtë njeri u njojta në rrjetet sociale, dhe dashur pa dashur na lindi një ndjenjë. Tani, kjo nuk është linjë rozë, i nderuar. Kjo është një gjë që asaj zonjës i ka ndodhur. Dhe një njeri me një tjetër nuk lidhet pa një shkak. Pra, edhe ju keni dhënë një shkak që ajo zonja është dashuruar me ju. Ndoshta shkaku juaj ka qenë miqësi. Nuk ka qenë dashuri. Këtë dua t'i shpjegoj zonjës. Pra mund kemi një keq kuptim brenda ndjenjës. Pra zonja është dashuruar, ndërkohë juve keni pasur vetëm miqësi. Këtë tani mund ta sqarojmë. Kjo nuk është linjë rozë, ju lutem. Më fal. Kjo është linja për të sqaruar deri në fund. Ajo futi që ndoshta disa gjëra në këtë jetë dhe në këtë botë keq kuptohen dhe kemi ardhur për të kuptuar.
nëpërmjet komunikimit. Po, ajo futi shumë element dhe doli nga tema. Tema konkrete nuk është kjo, akuzat konkrete. Po, jo, jo, të zonja Iri. Akuzat konkrete. Po, tani juve keni denigruar letërsinë e zotrisë. Më fal, jo, unë ja thash në fillim, më fal. Më fal. Më fal pak. Se po ndërhy pak. Zoti Ardit, po. Keni marrë para nga zonja Lumturi? Sigurisht që kam marrë, ky është një fakt. Atëre, dalim tek akuzat, sepse ju akuzuat. Po, nuk është sepse... Okej, pra, ajo ju ka dërguar disa para. Absolutisht. Dhe ju e pranoni këtë gjë. Absolutisht. Përse janë dërguar këto para? Këto para janë bërë për sponsorizimin e drejtësisime. Që ja u ka bërë zonja. Po, që ka paguar zonja. Dhe zonja, do ta gjeni edhe në screenshot, atje të pasuruar, më ka falendëruar me shindra herë. Dhe thotë, ky është obligimi ynë moral për ta ngritur letërsinë tënde në sfera të drejtësisë votorore etj. Atë, më fal, zotë Amelio. Tani qoftë thotë, ja, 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 le të presi, le të ketë guxim. Një grua që lan dhe pastron zotrinë, si që tha vetë, në Itali, me ndoni që mund tjetë një sponsore e një libri kotë për miqësi? Shikon, atëherë unë po jo them sinqerisht, askush nuk ka vajtur... Edhe unë sinqerisht po ju pyes. Pra, më lejoni që t'ju besoj dhe ju dhe zonjën. Jam i prirur të besojnë që zonja tha i kam para gjaku. Dhe një zonjë që pastron shtëpitë e italianëve, që mban të moshuarit atje, të bëhet sponsore për një shkrimtar, më duket një sakrificë, do me thënë, askush që të ketë një idhull do t'a bënd të këtë gjë, përveç se një dashurie shumë të madhe. Atëherë, unë po jo them dëshmërisht, do t'ja ditë. Unë nuk kam shkuar me mitrëroz në dorë në Itali për t'ja marrë të para, më falë. Po flasim për një mitrëroz tjetër. Shumë me saktë, shumë me saktë. Po flasim edhe për këtë mitrërozën tjetër. Adhon po jo them sinqerisht që askush nuk e ka obliguar Lumturi Kodrën të dërgoj para në kundështim me vullnetin dhe dëshirën e saj personale. Sepse, po të ishin këto para me të drejtë këthimi, si së thotë Lumturia, këto para duhet ishin notifikuar tek noteri. Po nere notifikimin ti më premtove për gruare. Më the do jesh gruaja ime, më the. Më falë një minutë. Më the një gruaja ime, për jetë shmja ime. Më premtove. Qëmse është fatura, më vetë vete, dhe nëse ju nuk shkoni te një noter, dhe zonja sot e ngre këtë pretendim, që unë këto parat i kam dërguar, ju jeni detyruar o të justifikoni marjen e këture legve kundrejt një obligimi, të cilin me sa shohim këtu nuk është, pra nuk ka ndonjë detyrim zonja për ju, pra i ka dërguar, normalisht, në bazë të një kërkesë nga ana juaj, sepse ju jeni marsi, pra juve në qofse si donit, ju do t'i kreni. Nuk i kam bërë Lumturi Kodrës asë një loj kërkeshe. Lumturia më ka thanë nga kurshimet e mija... Atere, ju mendoni që ja u ka falur, ja u ka sjellë kot? Ajo ka sponsorizuar letërshin time. Dhe ky sponsorizim konsiston në botimet e romaneve, në promovimin e romaneve dhe në përcimin e romaneve. Të lutem, sponsorizimi, edhe ky është pa tjetër ligjor, dhe sponsorizimi duhet që juve të tregoni në momentin e botimit të teksteve apo të librave tuaj, emrat e sponsorve tuaj. E keni bërë ju këtë gjë? Absolutisht. Keni ndonjë tekst ku keni emrin e zonjës Lumturi? Absolutisht, do ta keni aty tek prova, kam bërë një falënderim të përgjithshëm. Jo falënderim, falënderim jo, në librin tuaj. Jo, jo, po mirë se janë shumë sponsorë, nuk mund të falënderoj vetëm Lumturinën. Po jo, Lumturinë dhe të tjerët, s'ka problem. I kam. Pra, në tekstin tuaj ju keni në roman apo poezi, nuk e di çfarë keni? Një gjë, tashi unë ti shkruaj të gjithë 60 sponsorat që kam unë. Po, kjo është dërshmëria. Më falë, dërshmëria këtu është. Falë një minutë. Unë këte e kam shkruar në faqen, më falë. Është provë për ju, për t'i thënë sot publiku dhe Lumturisë, që ti më sponsorizove vetë, se sponsorizimi është obligim moral dhe vullneti lirë i gjithë se cilit. Atëherë, unë kam një fanpage. Në rregull, ky fanpage është zyrtar, se më përket mua. Dhe unë këtu falenderoj ligjërisht të gjithë sponsor, moralisht dhe ligjërisht të gjithë sponsorat e mi. Jo, nuk është sponsor, zonja Eni, falenderimet që ne lexojmë librat e tia. Jo, sponsorit, ciri në Facebook, hape faqen e Facebook. Më falë që kjo flesto. Mos gënje, po kjo është nga problemet kryesore, zonjës Lumturi. Shiko, atëre, gojeni të ambyllë, gojeni pak që të flash dhe në fundë. Ju do gjeni atje falenderimet për sponsorizime që unë bëj. Sponsorizime, nuk janë për të tjera, vetëm për sponsorizime. Edhe unë them, falenderoj filanin që kontribuan financiarisht, midis të tjerave edhe zonjë Lumturi Kodra, në një rast ose në dy raste. Pra e keni të shkruar atje. Në sa raste zonja ka sponsorizuar tekste tuaja? Shiko, unë e kam falendëruar atje në 2-3 raste, nuk më kujtohet tani mirë, por në faqen time letrare, në fanpage... Dhe për sa para bëhet fjalë?
Atëherë, mbani mend ju këtë fakt? Do ta them më poshtë, po? E kam të shkuar më poshtë, por unë them ti t'i japim fund një herë akuzës së parë. A qëndron kjo apo nuk qëndron? Pastaj të vazhdojmë me të dytën edhe me të tretën. Të denigrimi të letërsisë. Bëhet ndërthurje kështu. Pra, akuza e parë është denigrimi i letërsisë. Denigrimi i letërsisë, po? Duke më përmendur me emër, duke më nxjerrë si Don Juan, po? Dhe veten e saj si një viktimë e këtij mashtruesi Gjoja. Pra, kjo më ka denigruar letërsinë me fjalët më të poshta. Ja, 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 letërsinë ja. Time dhe po un kam provat tani, kjo thotë jo. Un kam provat. Pse erdhën të gjitha këto gjëra? Tregoj më publikun. Pse erdhën të gjitha këto gjëra? Pse erdhën? Tregoj publikun se është i dhapur këto. Kjo flet shumë me ne. Kjo flet korre mos lill. Jo. Ja, ja, tani mos ofendo. Mos fyej shkrimtari i botës, mos fyej. Ku e ke dignitetin ti si burr? Ku e ke? Me fakte, un flas me fakte. Ti ke turp, un flas me fakte. Ndjerni denigrimi, fakte. Denigrimi në rastin që juve të mashtrimet. Pra, insistoj që juve, jo t'ju bind, sepse ndoshta nuk arrit t'ju bind, ju keni mendjen tuaj, por faktet janë këtu në publik dhe po i dëgjojmë. Pra, denigrimi këtu ka ardhur për shkak të një ndjesie tjetër. Do t'ja shpjegoj ju zonja. Të lutem zonja Lumturi. Oh. Pra, këtu nuk flitet për letërsinë tuaj si e dobët, jo, mediokre, apo jo. Që nuk ja vlen. Ajo flet për personin tuaj që bën këtë lloj. Nuk është e vërtetë zonja Eni. Le kshuash. Më fal. Atëherë, nëse po, më falni. Nëse lumturia për juve përfaqëson një njeri që e keni përballë dhe i njihni mirë, tani dëgjoni dhe një njeri më të ftohtë nga ju të dy, që i ka lexuar të gjitha ato dhe kam jo pak, po kam ja 10 ditë që merrem me vetëm historinë tuaj nga mëngjesi deri në darkë, pra kam lexuar gjithçka që këta njerëz kanë kombinuar me njëri tjetrin, si mesazhet e zonjës Lumturi, si mesazhet tuaja, pra aty unë nuk kam parë denigrim letërsie. Unë kam parë një qefmbetje morale të asaj dashurie të humbur të zonjës kundrejt Amadeo Baçit. Po tashi, nëse po nuk është në gjendje ajo të bëj kritike letrare zotri. Atë nuk i paraqisni provat e mia. Provat e mia, pse nuk i paraqisni? Po ç'a prova, po ç'a prova? Jo, provat janë aty. Ç'a prova ke ti? Po ç'a prova ke ti? Jo, ja ku e kam provat. Ti ke ikur. Jo, jepini me screenshot publik. Po ti shas si ty zovia në këtë skenë. Po ju vetë kuptoni, a janë hasëtur apo janë denigrime autentike të vërteta? Jepini. Se nuk i jepni provën. Po prova do t'i japim mos zotri patjetër. Jepini provën pra. Jepini provën. Provat i kam këtu. Provat i ke regjia do të nxjerrë. Me njëherë pas publiciteti do të rikthehemi në pjesën e dytë. Jemi në pjesën e dytë të shihemi në gjyq. Erimarim çështjen deri tani besoj na keni ndjekur se çfarë ka ndodhur mes zotit Amedeo dhe zonjës Lumturi. Zonja Eni, le të rifillojmë seancën e ndërmjetësimit. Kohës që nuk e kemi shumë të gjata, akuzat janë shumë të gjata. Unë fola pak në pushim edhe me Amadeon, pra të ngushtojmë pak sensin e pyetjes, që normalisht juve tani i njihni problematikat me njëri tjetrin, publiku besoj është njohur sepse keni kohë në rrjetet sociale që flisni me njëri tjetrin, ju lutem pak më konciz që të kemi kohë të japim përgjigje të gjitha pyetjeve. Ky është qëllimi im. Cila është akuza e dytë që ju tha? Po, me akuzën e parë, jemi të sigurt? Akuza e parë pra ishte denigrimi letërsisë thatë ju. I kontekstit, i autorit patjetër, se për autorin po flasim gjithkohës. Por ju flisni për kontekstin e letërsisë, që ta pyesim tamam Lumturin për letërsinë. Në vetvete, po. Për atë që ju prodhoni. Mesazhet që jep letërsia ime, krijimtarinë time letrare. Pra, ju besoni që e denigron këtë gjë. Absolutisht. Zonja Lumturi, jo Amadeos, letërsin. Po kaq, nuk denigroj letërsin, bravo, po? Sepse kam respekt, sepse shkruaj vetë. Denigroj mashtrimet e ati monstruoze. Pra, je marrë me personin dhe jo me letërsin. Bravo, e këtu edhe pikë. Amadeo, tani, që ta vërtetojmë nëse mirë, Amadeo ka të drejtë, apo jo, nxirni screenshot-et dhe të vërtetohet. Në nxirni screenshot-et, si kërdem, jako është, më falë. Jako është. Po? Ja, edhe dhe shpirtin një copës nga telenovela që do të dalë së shpeti për publikun shqiptar, ku personazhi kryesor është romanciri dhe shkrimtari i sagave romanore Amedeo Baci. Po, e vërtetë. Protagonisti kryesor etj. Nuk mund ta lexojmë dot deri në fund. Ashtu da. Ja kush tjetri? Më vjen keq që them kështu, a mund të ndërtohet letërsia e pastër me njerëz meskin e hipokrit? Po, hipokrit, se më ka mashtruar, prandaj është hipokrit, se më ka mashtruar, punto. O zonjë, le ta lem. Mos u mashtroni ju vajzat dhe gra, do ta kuptoni një ditë të vërtetën e dramës të jetës time. Vazhdojmë me tjetrën. Është marrë me personin. Po, mjeshtri i shkrimeve, mjeshtri i mashtrimeve. Pra, ju thot mjeshtri i shkrimeve,
por mjeshtri i mashtrimeve. Ashtu. Mjeshtri i shkrimeve, se është mjeshtri i shkrimeve. Unë si idiote jepja gjithmonë të drejtë, sepse rolin e viktimës e shkruante shumë me mjeshtri. Po pse i shkoja mbrapa, i pohoja çdo gjë këtij personi. Nuk shikoja të vërtetën, se dashuria më kishte qëruar. Më kishte qëruar, po. Por nuk e mohoj se isha i dashuruar dhe nuk bërë asë një turp. Turp të ketë ashtë ndonjë grua, apo burë që trathton bashkëshortin. Unë isha femër e lirë, etjere, etjere. Tjetri, telenovela e fundit dhe për publikun shqiptar me titullin Pranvera dhe ëndrat e grisura, nga historia ime personale dhe vërtet me romancinë dhe shkrimtarin Amedeo Baci, i cili është në punim e sipër dhe do dalë së shpejti, etjere, etjere. A kemi pytur valë ku i gjen ai ato para, kush ta jep Amedeo Baci, nuk ka punuar kur, në jetën e ti në kohën e demokracisë, vodhi shtetin, etjere, etjere. Dhe këtu ka përsëri akuza për ju si njeri. Personale, pra, personale. Më besoni, jo, i kam lexuar me shumë kujdes, Amedeo. Jo me vepra, po me fjalë, asa femra ka grabit, kërkon fare ashiqare. Përse të bredhja i botën, kur qeku i vjen në shtëpi, kurse rrugën dhe kohën jeta e ti rjetë si flori. E kam dhe me ju o vajza, edhe me gratë në Facebook, që do t'i nxjerrit të palarat për mashtrim u fut në burg. Vazhdo në disa e romancirit mashtrues Amedeo Bacit, së shpeti, një intervist ekskluzive në rjetet sociale dhe shumë shpejt që imi në gjyshme... Pra, vazhdo në Odiseja e romancirit mashtrues. Denigron, pra, letërsin time... Jo, ty të denigroj, se ti ke mashtruar femra si unë. Të duhet ta interpretoj zonja Eni Çobani. Pra, kur ne themi vazhdo në Odiseja e romancirit mashtrues, e ka për romancierin mashtrues, për romanet e ti, apo për romancierin mashtrues? Se kjo ka interpretim. Ta bind me të vërtetën që normalisht unë lexoj dhe besoj publiku lexon. Pra këtu kemi një grua të zhgënjur nga një marrëdhënie shpirtërore, e cila dashur pa dashur ka denigruar figurën e ti personale. Zotja Amedeo. Jo, tani, do ta respektojmë pak rrafa. Zotja Amedeo, në qoftë se, tashi, mua më vjen keq sepse juve thatë këtu, publikisht që jeni njëri që keni 5 diploma, njifni 5 gjotuaja, pra keni një diapazon shumë të gjërë. Atëre unë këtu, në të gjitha këto mesaje që juve na keni dhënë, dhe i keni dhënë ju, apo jo, këto prova, unë nuk pash një nga romancet tuaja me titull, me autor, të jetë marë, të jetë denigruar, të jenë kapur faqe, të jenë marë personaje. Tani, ky është denigrim i veprës letrare. Ky është dëmi dhe cënimi krimtarisë tuaj letrare. Këtu, fillim dhe mbarim, kemi vetëm një gjë, zhgënjim dhe denigrim nga një grua e dashuruar dhe e zhgënjur. Tani, ose ju s'doni ta pranoni, ose unë nuk e di se çfarë emri doni t'i vini. Tani, ky është fillim e mbarim, ke përballë një grua që u dashurua marrëzisht, dhe ta kam thënë dhe në privatisht këtë gjë. Pra, Amedeo, juve jeni një burr i cili dashur pa dashur, i keni dhënë zonjës në fjalë, disa ndjesi që ndoshta ajo i ka marrë për dashuri. Ju ja keni dhënë për miqësi. Këtu fillon dhe mbaron cikli juaj. Tashi, pse juve thoni, kjo më ka thënë këtë, më ka thënë atë, po, një grua e zhgënjur nga një dashuri e madhe, bën gjithçka. E vërtetë është. Bën gjithçka. Pra, tashi, unë për veprën tuaj letrare, ka kritik letrar që ju mund t'i drejtoni dhe t'i merrni atyre autorsin që jeni dëmtuar përsa i përket pjesës letrare apo jo. Ndërkohë që ju garantoj vetëm për një gjë, pa tjetër, ku është përmendur emri juaj në publik, jo vetëm që jeni një njeri që ju pretendoni që keni një fanpage, jeni njeri publik, keni ndjekësit tuaj, jeni i dëmtuar, por dhe një qytetar i thjesht, nga ta të cilët, njerëzit nga ndonjëherë, dashur pa dashur i përmendin, si në seancat tona, ashtu dhe në ambientet të tjera publike, ne jemi të detyruar t'i kërkojmë ndjes, sepse nuk jemi ne ata që mund të gjykojmë mbi veprimtarinë personale dhe privacy-n e askujt. Pra kjo zonja, pa tjetër, që ka ndërmarrë një gjë të jashtëzakonshme, duke denigruar figurën tuaj personale. Personale. Si Amedeo Baci ose Ahmet, që thot zonja, unë nuk e di, unë një për Amedeo Baci. Të lutem, jo, të lutem. D'akor. Se unë flas dhe për publikun, grasi ju ka plot, d'akor. Por hap një syt, kujt i fal një zëmrën, kujt i jep një dashurin, bravo. Dhe me kë ju konsumoni gjëra shumë të vlefshme për jetën tuaj, se shiko tani se si vini. Pra kuptojeni meshkujt përball, çfarë ju japin, çfarë kërkojnë dhe deri ku shkojnë, e nderuar, se ju jeni në një moshë në cilën s'mund bëni gabime të tilla. Cila por, është akuza e dytë, zonja? Akuza e dytë është prapa ajo që ju thatë, shkon me kushërirat. Pra pretendohet që në
tekstet e zotris, janë përmendur disa... A mund ta them zonja Eni si e ka thënë shpremi? Po, po. Zonja Kodra me akuzon se kam përdhunuar kushëriret e mia dhe femrat të tjera. Po. Tashi, edhe këtë e ka thënë edhe në pushimet e saj. I ke përdhunuar psikologjikisht, i ke marrë trurin, ja ke vënë në tavolinë, ja ke vënë. Edhe nuk ka të bëj po prap me figurën tuaj personale. A duhet të jo me tekstet tuaja, po prap, me juve personalisht. Po prap me mua personalisht. Ja ku është, zonja Eni, e kemi më fani pak. Të takoj kushurirat e ti të vërteta dhe bën seks me to. Ky është manjaku seksual Amedeo Baci, i cili po mashtron jo vetëm në për Shqipëri, por edhe në për bot, në trevat shqiptare të tjerë. Do me thënë, kjo është pjesa të lutem, zonja që ju e akuzoni për kushërira. Tashi, deri në momentin kur ju i thoni një gjëje dashuri, unë jam e tëra me ju. Në momentin që ju filloni të denigroni me arsyen e dashuris, një person i cili nuk ja u përcolli dashurin si e doni ju, unë këtu me ju ndahem, sepse, jo, të lutem, njerëzit martohen, bëjnë fëmijë dhe ndahen. Pa tjetër. Kjo s'do të thot asgjë. Juve konsumuat si pas jush, se zotria nuk e pranon, një marrëdhënie dashurie. Po. E cila nuk rezultoi ajo dashuria e ëndrave që ju kishit. Dakor. Gjithsecili nga ne ka një dashuri të ëndrave. Të lutem. Atëherë juve i veshët këtij burit dhe i idealizua deri në atë pikë që mendua që ky ishte buri i jetës tuaj. Nuk ju doli kështu. Por kjo nuk ju jep të drejtë, zonjë, që të futeni në përjetet sociale dhe denigroni figurën e këtij zotrisë nga mëngjesi deri në darkë, duke mos lënë gjë pa thënë. Është shumë arsye. Ky është arsye. Jo, nuk është arsye. A keni fakte ju që zotria ka shkruar në kushërirat ka? Fal, dal flasun, prit flas. Urdhro. Fal. Pse erdhën të gjitha këto? A mund ta them zonja Eni? Jo. Fakte, konkretisht. Po fakte to fakte. Zonja Lumturi, ne tham këtë gjë. Qëndrojmë pak te kushërira, te kjo akuzë. Jo. Kushëria dhe femrat e tjera, se po kush? Femrat e tjera, më fal. Unë ja kam çuar zonjë Seni. Po. Kur me mua çatonje, ça mesazhe. I ka të tëra. Kur ti me mua fal, më fal, po fal. Po ja mesazhe Facebooku që unë sigurisht nuk mund të marrë të vërteta që personi që i ka shkruar është X apo Y. Deri në momentin kur ato vinë fizikisht. Akuza është e qartë dhe precize si në dritën e diellit. Më fal, të lutem. Ajo më bën një akuzë precize, thot. Ti ke përdhonuar kushëriat e tua dhe femrat e tjera. Unë me të drejtën e qytetarit të cënuar, të lënduar, i them zonjës Lumturi, jepi faktet, nxjerrini faktet këtu përpara publikut. Cili është fakti? Shumë thjesht. Më fal. Jepini faktet, nxjerrini faktet. Ore, më dil, mos dil nga tema. Përgjigju këtu. Nga tema zgjat. Pse të njëjtën metodë përdore dhe me fëmijët e mia, ato më zgjuan nga gjumi duke më thënë Lumturi. Amedeo po të mashtron, sepse të njëjtën gjë na ka thënë dhe neve. I ke. Qari ka thënë, e për jetë shmja ime, jeta ime, investo për letërsin, ti do beshe madhe në kram tim. To, qa i ke këto, ti mashtrime. E dashura ime, e mërkullushme ime, është në pjesën e artit, është pjesën e trarë. Të tëra rinë tua. Mashtrime e artit artistike që përdoret shpesh nga artistet. Zemër, shpirt, etj., ju e dini në Itali. Anima, cuore, stella mia, janë shpreha artistike. Zoti Amadeo. Tani, ajo, ju lutem, zonja zotëri, ajo më ka bërë një akuzë të rëndë dhe kalon nga një degë në degën tjetër. Unë përqendrohem tek akuza. Akuza se t'japi përgjigje. Ku janë faktet dhe demonstroj faktet? Ja, faktet për këtë akuzë zonjës Seni, të lutem. Cili zoti Ardin, cili mesazhe që ka çuar zonja Seni? Jo, ato nuk mund t'i nxjerrim se ka emrat për veten dhe normalisht ka marrë lejen. Por reflektoja. Ti do nxjerr vetëm mesazhet që ka Amadeo Baci dhe zonja Lumturi Kodra me njëri tjetrin. Çfarë mesazhesh kanë ardhur që janë tek unë privatisht, nuk mund të dalin sepse ka emra të tjerë të cilët unë nuk i kam kontaktuar. Okay. Lutem. Atëherë ka një gjë këtu ku duhet ndalim zoti Amadeo dhe kërkoj dhe ndihmën e zonjës Seni. Edhe unë, zonjë Seni, i them shpirt. Po. Edhe unë kam zemër. Po, realisht. Madje unë ju them të gjithëve shpirt e zemër e kam me të gjithë përdorë. Po. Jo, po është kontekst tjetër. Por nuk i them zonjë Seni do të të bëj në krahun tim. Në rrjetet sociale apo në mesazhe telefonike. Do të jesh kështu, do të jesh ashtu, domethënë. Po, çfarë fal atë, çfarë ke këta? Jo, sa ke. Po ja pra se të dashuroj kjo. Të dashuroj. Ju lutem respektoni dialogun demokratik. Jo, po e dashuroj. Ai më bën një pyetje, un po i bëj një pyetje. Në qoftë se un i them Lumturi Kodrës apo edhe 20 femrave të tjera që në krahun tim do bëni poetesha të mëdha apo rrëfimtare të mëdha, çfarë ke këta zonjë Ardin? Si?
Në qofë se do t'jesh tek poetesha, jam okej. Po zonja Lumturi e ka në marrëdhënien dashurore. Se u prish kjo dashurie? Jo, ma jo, do bësh e madhe, për çfarë do bësh e madhe o Lumturi? Po pse do bësh e madhe në poezi? Më fal pak. Do bësh e madhe në rrëfim. Cili është mesazhi që ty të ka dhimbtur i shoqeve të tua të tjera? E di kush më ka dhëmbur më shumë. Dhe do ta them zonja jeni përpara jush. Mos e thuaj me emër. Jo, nuk them emra, un fare. Kam respekt. Për ato femra që më kanë ndihmuar të shkëputem nga ky njeri. Cili ishte mesazhi që të bëri ty xheloze? Mesazhi i mikeve të mia që më thanë, Lumturi, ki kujdes se si puna jote, Amedeo ka 500 femra. Më falë minut. Dhe e dyta, unë i thash, pse ma mbyllë, kjo që më bëri më shumë keq, zonja Eni, është kjo. Po. Përse, kur u prishën marrëdhënie tona, dhe mikja ime njojti, atë portretin e shpis, ku i tha, jam në suiti, tha. Ku je moj zemër, e përjet shmja ime, i tha dhe asaj. Po, këtë mesaj e kam dhe unë. E ka të tëra i ka. Juve keni qenë duke komunikuar. Ditën që, më falë, zotjarë, ja, ditën se që mikja ime, më qoj mesajet. Unë atë dit jam prishur me zonjin Amadeu, pra, dhe ja transmitoj zonjin se Dona Paloka. E Dona Paloka më ofendoj dhe më shau, ditën tjetë në vetë. Ja i purqi që të shqetë mas romancave. Ti fshjesh mas romancave, ma pjesën e erët të tënde në askush nuk e nje. Dhe unë do mbrojt dignitetin. A ka mund të drejtën e fjallet të një sektor? Me dëmë shpërblim, mori e 100 milion lek dua nga ty. Dëmë shpërblim rekord nga ty. Të lutem, të lutem. 100 milion i dua. Të lutem, po. Më kam dhejtë. Më kema shtruar, më kema shtruar. Unë e them, unë e po ju lutem, bajë një qëtësi, se të në qofë e nuk bajë qëtësi, atërë unë do të dorën të praktisë të sa. Jo, jo, të lutem. Do të dorën të praktisë. Po pëse të praktisë? Po sepse nuk lejni radhë, nuk rejoni mundësim. Po ti po fletë tërkos, më vjen keqë. Bajë një qëtësi, atë bajë në frej, bajë në kontrol. Atëherë, zotja Medeo, kam vetëm një pytje, a mund t'apim pak klapa? Zotja Ardit, jo, e di qërë do doja? Jo, të lutem, të betëm e falti këtë herë. Unë kam bërë, edhe më parë, edhe tani, kam bërë dy akuza konkrete për Lumturi Kodrën. Në fakt, kam kërë akuza të Lumturi Kodrës, ndaj me jetë, ndërsa sot unë kam ardhë këtu për t'ja shmontuar. Dhe akuza e parë ka qenë denigrim i autorit dhe i letërshishe ti. Akuza e dytë ka qenë sepse Lumturi Kodra më ka akuzuar në faqen e saj në Facebook, pra në mënyrë publike, që kur unë kam përkushurira, për kushurijet e mija dhe femrat e tjera. Po. Tani unë shqip po flas, nuk po flas, as italisht, as arabisht. Po ja them qartë, cop, in faqa. Edhe po i them, zonja Lumturi Kodra, a keni fakte për këto dy akuze? Kjo të shimë kalon nga një degë në degën tjetër, tani pse halakate dhe pse halakate? Po ti pse s'përgjigjesh akuzave që të bëhen? Lumturi, të lutem. Kësaj, ja të përgjigjem. Se më ka bërë vetë akuzë, ja të kam bërë unë vetës, më ka bërë ajo. Tani, juve, dëgjuat përgjigjen time që sa po e dhash? Pra, zonja, në Facebook-un tim personal, ka dërguar një sër mesazhesh të zonjave të cilat kanë ngritur këto pretendime, që janë me emër dhe me mbiemër, unë nuk e di nëse janë të vërteta apo jo, apo janë faqe të vërteta në Facebook, por i kam unë. Unë, për efekt të cilën nuk kam komunikuar me to, nuk mund t'i nxjerr këtu. Juve, për dëshirën tuaj, do t'ja u tregoj unë. A mund të thoni një fjalë? Ne nuk kemi ardhur këtu. Jo, jo, po privatisht. Ne nuk kemi ardhur këtu për të treguar marrëdhëniet e Amadeus me të tretët. Jo. Ne jemi këtu me Lumturi Kodrën. Po, pra, me Lumturi Kodrën. Po, juve i përmendët, juve i përmendët. Për veten e saj. Po, për veten e saj. Jo, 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 jo. Zonjani, ndonjë fjali nga ato që keni lexuar, mund t'i thoni? Pra, një nga fjalit është kjo që zonja Lumturi u ndërpre, pa e thënë. Po. Pra, zonja me inicialin M, që zotria nuk e di nëse e nje, nuk ka rëndësi. Nga shteti i Gjermanis, po i them dhe shtetin, po. Ka qënë duke folur në Skype, apo në ndë një rjet tjetër, nuk e di, në Messenger, por ka qënë me figurë. Qartë. Dhe zonja, duke ditur mirë ambientin e zonjës Lumturi, sepse janë shoqe, ka parë një tablo, në basë zotris, tani kjo është këtu. Po. Dhe thot, ku je, zotria i ka thënë jam në hotel. Po. Dhe ky thot, si mundet jetë, zonja i thot, si mund t'jesh, ti je në shpinë e filanes. Po. Atëre, në këtë moment, zotria i është përgjigjur shumë egër dhe i ka mbyllur komunikimin. Ma ka mbyllur faqen pra një përse, kjo ka përshkimi. Po që farë është kjoj, që ka do me thani e këtuta, që i përdo të volë në gjithë përshkimi. Po, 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 po,
s'ke qen. Po jo, absolutisht kam qen. Un kam qen hotel. Ajo më mori në telefon, tha, jam hotel. Jan mesazhe ti. Jo, tha, nuk jeni hotel. Unë kam lexuar mesazhe. Dapo pra kam lexuar mesazh. Po më mund të jetë mesazh. Tu pretendon zonja. Tu pretendon zonja. O zonj, un kam akuzën konkrete. Un kam akuzën konkrete. Arrini tek akuza konkrete. Zonja, po pra. Emra s'mund t'i themi se janë persona të tretë. Po në rregull, po përqendroheni tek akuza konkrete. Imja, imja. Qëndrojmë, përqendrojoni. Qëndrojmë vetëm një moment, do doja të rriqa vëmendje. Qëndrojmë vetëm një moment. Te kjo që thatë ju, dhe kjo ka të bëjmë atë që thotë zonja Lumturi, që është mashtrue, sepse këtë gjej quan një mashtrim. Ndërsa zotja Medeo po kapet me faktin që thotë, më thoni emrin e kushurirës me cilën kam shkruar. Po, e thot ai në romanet, kushurirat, romanet e tia thon, jo un, letërsia e tia është mashtruse. Si mund ta vesh atë me faktin, më bje provën. E, mashtruse, ti e mashtrus, ti gënjen. Provën, më provën, provën, ku ke provën. Ja se ka... Ku ke provën. Zonja e një, ta të gjënë pak të në një dute. Më e moderuar, kur i drejtojme njëri tjetrit, nuk mund të tu ashtë mashtrus në shdo moment, ndërko që neve po presim nga ju fakte. Atere, në qovë se kjo është një faqe libri, një faqe libri, të lutem, mund nga i referoni faqen dhe tekstin ku juve i keni lexuar këtë gjë? Jo, u dashi romanet e ti, sepse që kur u prenë marrëdhëniet, të them të drejtën, nuk e librat e ti nuk i kam. Prova, prova, në shumë akuzë fort, në shumë akuzë fort. Gjerë proven atë. Po, pa, të që të mashtruar e të marrë para, ku i ke? Lafet, proven, ku i ke? Proven. Alemo, su kam të tuti. Ore, tregoj publiku që a futën në burkti. Zonja Lumturi, zonja Lumturi, të lutem mos heci me gjëra personale më. Të lutem. Për ndryshe, unë do të ndërpres të seancë dërmjecimi. Ne nuk jemi për jetën private të ati zotris. Është dënuar, së është dënuar, ka vjedhur, është jeta e ti. Të lutem. Ke ardhur për problemin tënd personal. Me zotin Amadeo Baçi, të lutem. Mos japim tashti për publikun që ne kemi vënë një njeri atje edhe do t'i bëjmë jetën. Jo, ne nuk bëjmë jetën e askujt, të lutem. Tani, ti jemi serios. Zonja Lumturi, juve keni akuzuar zotrin për përdhunim. Dhe në bazë të kodit penal, ky zotrin nuk mund t'ishte këtu, duhet t'ishte në një vend tjetër, që t'vuan të dënimin. Atere, që ti thuash një njeriu që përdhunon, ti duhet kesh fakte. Kjo është, e para dhe e fundit gjë. Ke fakte për këtë zonjë, emër mbi emër apo jo? Kjo, edhe mbyllim këtu. Më falë minut, kjo është një dhumë psikologjike që më shbër nga anë ti, plus, mbas marrëdhënieve që mbyllën, që më mbylli derën... E mbyllim këtu. Zotja Amadeo, nuk ka emra, nuk ka fakte, nuk ka prova. Pra, bi akuza e lumturish. Ato i rëzon gjukata si rëzon e një qobani, e një qobani bën tërmjecim, të lutem. Okay. Tani, akuza tjetër tuaja, ta lexoju, të lutem se jam më koncize, të lutem. Po. Akuza e katër tuaja, apo kalojmë tek e treta, do të tretën. Jo, jo, tek e treta, tek e treta, po, të lutem. Më akuzon se kam një fëmijë klandestin me një femër 27 vjeçare në Tiranë. Janë mesazhet që më kanë dhënë. Të lutem, të cilës i pas ka marrë me mashtrim edhe 10.000 euro. Po, mesazhet që më kanë ardhur nga miket. Janë mesazhet që kanë ardhur. Tani zonja Lume, të lutem. Pra, juve pretendoni që këto i keni mesazhe nga të tretë, apo jo? Po, dhe ju i keni marrë, jo, jo, të lutem. Se kjo ka të bënë me një komunikim publik që në fakt po bëhet shumë i rrezikshëm për shumë njerëz. Dhe ne prandaj jemi këtu edhe për të dhënë një edukatë dhe një kulturë publikut shqiptar. Në qoftë se juve zonjë, ju vinë mesazhe nga njerëz të paautorizuar, të cilët as ju vet nuk i njihni dhe përdorin emra të zotit Amadeo, e ka përdorur ajo zonja. Jo, të lutem. Juve nuk mund t'i merrni copy paste dhe t'i publikoni në faqen tuaj si akuza kundrejt zotit Baçi. Unë edhe një herë po ju bëj pyetje. Kjo zonja, 27 vjeçare, që ka një fëmijë klandestin me zotrin dhe i ka dhënë 10.000 euro. Se unë se kuptoj pse ja ka dhënë 10.000 euro, ndërkohë duhet t'ia jep te ky asaj për fëmin, po s'ka rëndësi kjo. Mundet që juve të keni privatisht emër mbi emër të kësaj zonjës dhe ta kontaktoj unë? Ajo thot kështu, më falë zonjajni, lecon poshtë aty, më falëni. Thot, unë kam frikë, thot, të them emrin aty. E thot ajo, nuk e them unë, nuk e them unë këta akuzë, se ka thënë ajo. Jo, jo, keni përdorur ju, ju se thoni, po ju e keni përdorur, pra thënjën e dikujt të cilit, as ju nuk e njifni, as ju nuk e njo, Amadeo, po pa tjetër, sigurisht e një fare, e ti a i që e akuzoj njerë që të kote akuzoj. Tani, kjo zonja... Që paska me mua një fëmi, që kjo e mërë shëmë blëm nga jo, dhe për blëm nga jo, dhe për më temri, paska marë dhe 10.000 euro kësa i zoni, që tani, nga deni e me anonim, po fani. Të lutem mos interpreto fjalët e mia, se unë interpretoj shumë mirë fjalët e mia, që të lutem. Faleminderit. Atëre, zonja Lume, edhe njëherë, sepse gjithë kjo akuz është ngritur në një faqe Facebooku, apo jo? Në të cilën juve keni gati 32 minuta që nuk arrini dot të nxirrni asnjë argument apo provë që këto gjëra që i keni thënë, juve i keni të argumentuar se këtë po kërkon ky zotria. Atëre, edhe kjo bie si akuzë në këtë ndërmjetësim.
Pra bie, nuk e provojmë dot. As grua 27 vjeçare. Nuk provojmë, po do provojnë nga ana tjetër. Patjetër. Jam dakord. Është drejta juaj. Patjetër. Jam shumë dakord. Ne jemi në ndërmjetësim, të lutem. Faleminderit. Bravo. Okej. Okay. Suhej të drejtën askujt të vazhdon. Pastaj seance me jetën dhe veprimet e tij. Okej, zonja Eni. Okej. Atëherë, më fal pak. Ju e njihni këtë person që ju ka dërguar këtë komunikim? Jo, ma ka dërguar mua, emër mbi emër ma ka dërguar mua. Dhe kohë ka dërguar kjo emër. Jo, po, jo, jo. Direkt pa pas një lojë. Mos ofendoses, po të fyej, ha? Mos ofendo. Të lutem. Se ti je mësuar të ofendosh. Më ke thënë kopile, më ke thënë, pa pikën e turpit. A, të lutem, të lutem, të lutem. Ke turpske. Lumturim. Ti më ke sharë, më ke fyër. Më ke denigruar si femër, ti. Që i qesh romancier. Të lutem, lumturi. Po. Unë i kuptoj shumë. Më ka fyër, zonja e. Lumturi. Mundet, pa tjetër. Lumturi. Unë e kuptoj shumë mirë. Do të thënë, unë e kuptoj shumë mirë fyërjen tuaj, zhgënjimin tuaj, gjithë çfarë treguat. I kuptoj shumë mirë. Por pyetja ime është, sot dikush ju dërgon juve diçka për mua. Dhe ju do ta publikoni se ju nuk e njihni. A, po tishe se doja u dërgoja unë për zonjën Eni, atëhere do kishte sens. Do mere se prokuroria me ato gjëra zoti arditë. Më fal pak, lumturi, më fal pak. Ne të dy njihemi tashmë. Patjetër. Dhe po t'ju dërgoja unë një mesazh për zonjën Eni, atëhere mund të më akuzonit mua dhe zonja Eni do kishte shumë të drejtë që të fliste. Por një njeri që ju nuk e njihni fare, ju dërgon një gjë dhe ju e bëni publike. Do me thënë, mendoni që është e drejtë? Po, do me thënë, unë jap shumë të drejtë në zhgënjimin tuaj, e pa diskutim. Po, zhgënjimi është por personal. Është personal zhgënjimi... dhe gjithë shka, unë ju jap shumë të drejtë. Dhe ju e patë që unë i bëra pyetje zotit Amedeon, lidhje me sponsorizimin, me mundin, me gjakun tuaj. Ashtu. Por, për këta kusë që thotë, me zotit Amedeo, që thotë, okej, okay, thotë, edhe unë duhet ta njoha të vajzët dhe unë do ta njoha të djalin. I gjaun e vetë një, i gjaun e vetë një mira. Se unë pas kam një fëmijë me një femër anonime, ta them si që e jam shumë kurioz. Vazhdojmë tek akuza tjetër, ju lutem. Atë mund ta mund ta provoni këtë thoni. Unë në prokurorinë e lartë do ta provoj patjetër. Tu kus kanë lirë si provë. Jo, këtu s'nxori gjë. Kus kanë lirë si provë dhe vojnë. Edhe 10 të tjera do t'i jap. Pra, nuk kemi argument, radhe kjo. Radhe kjo. Vazhdoj me të katërtën. Deklaron se i ka marrë një femre tjetër 4.000 euro për botim librash dhe ajo po i qante në telefon. Deklarimi i saj në një televizion tjetër pra i zonjës Lumturi. Atëre, të lutem, të lutem. Kush është personi në fjalë, nëse ju e njini personalisht, si janë jo, personalisht jo e një, kam dëgjuar në telefon, në telefon. Një minut, një minut, një minut. Atëre, ka shumë jetë e sot, demokratike në këtë vënd, që kush të përdhunon, kush të akuzon, kush abuzon, kush vjedh dhe mashtron, të shkojnë dhe ti deklarojnë për para institucioneve. Të lutem, juve këtu nuk mund të meni përsi për, në qovë se do dalim, u këtu gjallë jam, të vinë edhe të najton. Juve bravo i qovë që dilni për shgënjimin tuaj, por ju nuk mund të bëheni avokate anonime e njerëzve cilët nuk i njofin. Të lutem, bie dhe kjo akuz, nuk po e vazhdoj më, të lutem. E pesa, dizinformon mediat dhe publikun, se i pas ka marrë një shoqje së vet, me mashtrim shumën 50.000 euro. Kjo është akoma më e madhe. Kush është shoqja, të lutem? Emra nuk zem, zonja Eni. E njef personin. Po, e njof e kam shoqje. E kam shoqje. Personalisht. Personalisht. Shumë mirë. Atëre, zotria, e njef? E njef dhe ja ka marrë me noteri, le të gënjej. 30.000 ka marrë me noteri. Dhe zotjera të janë me ishte union. 50.000 totale. Zotjera ma keni pranuar një gjëtë. Atëherë, do i them zonjës Lumturi, tregot vërtetë. Që deri për para që të delte të njuz, 24, kjo nuk e ka ditur këtë fakt fare. Nuk ka problem, nuk ka problem. Dhe unë ja kam përgënjështuar publikisht duke i nxjerë, befasish Lumturi kodës që nuk e dinte se këto para ishin marrë tek noteri. Unë se dinja. Për huazimin, për marrë një shpije dhe në qofë se unë si qytetari i Republikës, shkoj tek noteri dhe e bëj legalisht veprimin, pra bëj legjërisht. Po, ku e keni atë kontratën? E kam këtu. E keni një kontratë? Po, e kam unë. Mund ma jepni edhe marrë. Ma jepni, lutem, ndërkohë jemi duke parë edhe në ekran. Po, është edhe aty në ekran, është edhe ti ka falur lekët ajo. Një ishte të mosdite kontrata, Ardit. Kontrata mos dali në ekran sepse kontrata është private. Jo, jo, emra nuk do dali, zonja Eni. Për respektin e femrave. Emrin, emrin, të lutem, nuk mund të emrat nuk do dalin. Ne nuk e transmetuam zonja, kështu që mos pra, ne kemi një deklaratë notariale, deklaruesi është zoti Amadeo Baçi, po, kanë qenë për para një notereje, të nderuarës Joana Kushe, e përshëndesim Joanën, në përmjet televizionit ton, dhe i cili ka kërkuar përpilimin e kësaj deklarate, ku deklaruesi Amadeo Baçi deklaroi në përgjegjësinë time personale, se do të marrë brënda muaj qeshor 2016 UHA nga zonja
s'po e përmëndim, dhe në, me datë lindjen për kace, shumën prej 30.000. Total janë 50.000, zonja Eni. Po, 30 është këtu. Po, 30 janë aty, janë okay. Dakord, okej. Okay. Në regull. Nuk gënje ju, zonja Eni. Po. Pik. Dhe këthimi kësaj shume te hua dhënsja, pra është gjithmonë uha, po? Është pa afat dhe këstet mujore të papërcaktuara në kohë. Po, në regull. Ja, okej, okay, e marë këtë deklarat. Po. Ashtu da. Kalon, kjo Ate, është e vërtet, deklarat... pra ju e pranoni shumë ndryshon, po s'ka problem. Pra, në 30.000 euro. Po. Është një shumë, e cila është marrë në mënyrë ligjore dhe të regull. E si ke dhe një euro, si ke dhe në ka 3 vjetë, nuk i ke dhe një euro asaj zonje që ka nevonë. Mënduri, është zonja vetë që mund të vijë, të akuzojë dhe t'i kërkoj para, të lutëm. Okej, zonja Eni, okej. Vazhdojmë në akuzën tjetër, deklaron në mënyrë kontradiktore se i ka marrë shumë aparash, pra vim te kërkesa që sa po ju e pyetët, herë në një vlevë dhe herë në një tjetër duke dhënë në tre puntata televizive shifra të ndryshme. Sot sigurisht jeni përballë me njëri tjetrin, pa. Kush është shifra që ju pretendoni me dokumentacion kundrejt zotit Amadeo Baçi? Unë, zonja Eni, tashi të them të drejtën, i kam këtë çanta dokumentat, pra. Kush është shuma? Shuma, shuma e dokumentuar. E dokumentuar, po. Po, ja u çova dhe në mesazhin privat tuaj. Ja u çova, të dokumentuara, nuk dua të pa dokumentuara, është gati 7 milion shqiptare. 7 milion. Vjetra, të vjetra. Të vjetra. Të vjetra. 7 milion të vjetra. Pra 700.000 të reja. 700.000 të reja, i kam me dokumenta, zonja. Shumë mirë. Unë pretendoj të mi japi këto para. Zoti Baçi, ju do ta respektoj lumturinë deri në fund, ta mbaroj ligjëratën, sa më pas më ndonjë. Vetëm mos zoti jam atë. Lumturi. Nëse do të të skemi ti fol për veten, mos fol për mua. Ti fol për veten. Mos skenje. Mos bën dhun verbale. Fol për veten tënde. Zoti jam Amadeo. Zoti jam Amadeo juve. Ti dhe kur flet me arrogancë. I keni marrë këto para? Atëherë. Unë jo thashë edhe më përpara, nga zonja Lumturi Kodra, janë marrë vetëm 2037 euro. Po jo më flasin dokumentat. Të lutem. Tani kam të drejtën me fort. Po pa tjetër, vazhdo. Në qovë se Lumturi Kodra në këtë shifër fut parfumin që është lyra ditë këmë ka pritur mua. Së është e vërtet. Fut këpucët Lostrafin. Fut fustanin. Fut internetin që ka folur me mua. Fut edhe shpenzime telefonike që ka bërë. Ose ja bërë si puna e asaj që e thot atia, shiko. Tashti përfundoi marrëdhënia jonë, dhe meqense përfundoi marrëdhënia jonë, ti duhet të paguash shkollën, ti duhet të paguash veturën, ti duhet të paguash shpinën me qira, ti duhet të paguash, meqense jemi ndar, edhe ushqimet ti më ke dhënë mua gjatë kohës. Ata s'ka përmendur. Pra i takon që në gjatë kësaj marrëdhënie, se kjo e quan dashuri dhe unë them thjesht ka qenë një marrëdhënie miqësie, por dashuria ka qenë thjesht një perceptim, sepse unë zonjës Lumturi Kodra nuk e kam thënë kurrë në jetën time ti amo. I love you. Ti, te ke. I love you. Po ti nuk e thua as një femër, I love you. Le ta gjej një fakt ta bëj publik. Okay. Lumturi. Pra, kjo është një provë që bëhet me faturat të cilat ajo pretendon që i ka. Mos e lodhim publikun. Të lutem, zonja pretendon që ka faturat rregull. Edhe unë e qita. Jo, zonja, kjo do të çohet një organ i cili kompeten, po që do bëj për logaritje. Dhe më pas juve do të përgjigjeni përpara. Të lutem. Të lutem, zonja Amadeo. Ka akuzat tjetër, Lumturi, e mbyllëm këtë, është me fatura apo jo? E kemi tregull. Kurse ato që nuk i kam përmendur me fatura, ja kam falur. Jo, më rezumen falun ti mua. Të lutem. Ti kam falur. Ti ke blerë letërsinë, ti ke blerë mesazhet dyra, ti ke hapur fitaren e jetë. Amadeo, është bërë letërsi, është bërë për popujt. Çfarë do ti? Të lutem, Amadeo, ku është noteri? Do të më kanë borxh. Ku punon? Ku gjen lekët ti? Te noteri. Ku i ke lekë? Ku punon ti? Amadeo, të lutem, kalon te akuza e shtatë tua. Akuza e shtatë. Dëgjoni me kujdes. Deklaron se kam gënjur dhe shfrytzuar bashkëpunëtoren time letrare Edona Paloka, e cila u përmend në fakt edhe nga zonja Lumturi. Më ka fyer dhe më ka ofenduar, xhiri zonja Eni. Mesazhe që më ka fyer Edona Paloka. Në puntatën televizive thotë që unë kam gënjur dhe kam shfrytzuar bashkëpunëtoren time letrare. Po, e ke shfrytzuar. Kush janë provat? Është kundërta. Kush janë provat? Provat. Mbas marrëdhënies që ti më mbyllë Facebook-un pa një përse, prova. Ditën tjetër më feu, më feu. Se është detajimi ta mbyllë ta hapin Facebook-un sa herë, se të kisha të paralajmëruar 3 herë. Pse edhe 3 herë bërë si falje publike, më falë. Të thash, Amadeo do t'i them Edonës, të të flasim sinqerisht. Të thash, zoti Amadeo, do t'i them Edonës që marrëdhëniet tona kanë qenë e do t'i bëj publike të thash, sepse ti nuk më the përse më ndave, përse ike nga unë, Leri Atoti, po i bjen nga Kina, Lumturi, po i bjen nga Kina, ka shtjellu prej me Lumturi, zonja Lumturi, nëse unë e kam gënjur dhe e kam shfrytzuar bashkëpunëtorin tim me letra, jep argumenta dhe jep fakte të prova. Zonja Edona, më fal, pse mendon ti që e ka shfrytzuar Edona? E di pse? Po, të them unë pse. Ajo është 20 vjeçë
Dhe është jetime si puna ime. Dhe kur qonja pako, djalitimi qonja pako dhe këti, dhe e dorës dhe të zëtë arab buka ime, të zëtë të sytë të zëtë buka ime. Ndijon, ne si shqiptarë nuk kemi një zakonë që t'ja përmendim bukën njëri tjetër. Se të kam hangërë në bukët e ti, ke hangërë dhe të po ti nuk je shqiptarë e vërtetë. Ndijon, për qëfar e akuzon ti e donën? E donën? Ja kam quar zonjë Seni, të gjitha mesajet fyze që një femër, një student e shqiptare edhe një më fale rrugve, nuk i thot ato fezat që ka bërë ajo bashkëpunëtorja letrare dashura e atia. Një minutë, më thonë, zonjë Eni, më thonë, më thonë nga regjia, e dona i ka dëgjuar të gjitha dhe dëshiron të ndërhyjë në këtë seancë ndërmjetësore. Të hyjë të vi këtu, po që burnesh, les vi këtu. Këtu do vi. Këtu do vi shumë bukur. Me njërë pas publicitetit, ka ardhur e dona, ka ardhur e dona, dhe me njërë pas publicitetit do të kemi zonjushe Dona Paloka këtu, pas publicitetit. Na u desh sot të bëni me tre pjesë seancën tonë, shemi në gjysë ndërmjetësimit, dhe ndërko, unë do të ftoj zonjush Edona Paloka. Edona e jam. Si e, mirë se vjen. Mund të ulesh këtu, ja të lëron zonjush zonja Alketa, vëndin. Okej. Okay. Që nke rritur, të mbaj mënd shumë të vogël, sa vite kanë kaluar që nuk jemi parë? Dy apo tre? Dy. Një gjysëm. Okay. Për një vit e gjysëm e dona pas ka ndryshuar shumë. Besoj që ti e ndoqe se çfarë ndodhja, po jo? Po, e ndoqa të gjithë seancën. Po. I kërkoj ndjes që po i marë zonjës Seni disa minuta të çmuara nga koha që ka për këtë seancë ndërmjetësimi. Jo, është kënaqësi sepse ne duam të sqarojmë gjëra deri në fund dhe dona edhe unë të përshëndes shumë që ti u bëre pjesë e kësaj seance, të kërkoj ndjes në radhë të parë sepse u përmendë disa herë, por besoj që për ty nuk është herë e parë që e dëgjon emrin tënd dhe një nga akuzat që dhe zoti Amadeo e ka vënë në radhën e akuzave kundrejt zonjës Trumturi është pikërisht edhe disa fakte që ju jeni ndeshur me njëra tjetrën. Tani, për interesin ton dhe për të qartësuar edhe publikun, juve, me moshën që keni, normalisht, pse jeni brënda kësaj marrëdhënie? Ka një kohë të gjatë që zonja Lumturi, në për rjetin e saj, në për logarin e saj në Facebook, në emisionin me zemër të hapur në News 24, dhe vazhdojnë akoma dhe në emisionin tuaj që të fyej dhe cënoj emrin tim. Ndërkohë që unë kam një familje, e cila është tepër e prekur nga këto akuza, ta afërmit e mi, dhe pozita që më ka vënë zonja Lumturi... Edhe ne kërkuam ndjes, besoj na dëgjove që kërkuam ndjes për përmendjen e emrit sot, po, se ju nga kishit presion. Ndjes, po, kjo ndjes ishte nga ana juaj, jo nga ana e zonjës Lumturi, e cila e përmend emrin tim edhe shpifje që ajo bën kundër meje si duke vjen. Po, dhe do të flisë jaman, të më shikosh në sy përballë kur të flasësh me mua, në qoftë se je femër me karakter. Kisha me zonjën Neni apo mos ka filluar me ndonjë. Po, a shikosh tash i ti? Ku qëndron problematika me zonjën Lumturi? Tregoj të vërtetën, veç të vërtetën do tregosh. Jam betuar para botës që do tregoj të vërtetën. Lumturi, pra, juve tha që po tjetë burnesh të vi. Ja ku erdi dhe tani keni përbalë. Tregoj të vërtetën. Ja ku ke një publik, le të më dënoj publiku. Ama do them vetëm të vërtetën. Për para zonjës Seni, ardit, publikut shqiptar, për para këti zotris edhe zonjës Edona, zonjushës Edona. E zona, trego të vërtetën, në qoftë se ne nuk kemi parë. Ja, pra, zonja Lumturi, ta lëm që të thotë vërtetën. Po, okay, okay. E zona, pra jeni njërë me akuzat e Lumturisë. Po, pra ju akuzon juve për vjedhje poezish dhe për prishin e marrëdhënies dashuris me zotin Amadeo. Po, pra ju jeni vajza që keni prishur këtë marrëdhënie. Është i vërtet ky fakt? Unë dua të ndalem tek akuza e parë që ka bërë kundër meje. Që unë, si pas saj, kam vjedhur poezit e një poeti, cili ka qënë i panjohur më par nga ana ime, por qënë si ka... Ka thënë të tjerët, jo unë, i ka mesaje zonja e një, ka e një... Ato e keni thënë juve, unë nuk e di se ku shë ka thënë, nga lugaria juaj ka dalë, po, të di... Dhe nuk thot, nuk jep një provë që ku e mbështet akuzën e saj. Le të thot, dhe ju e jeni prekur këtu për krimtarinë tuaj, pra, pretendohet që është një krimtari e vjedhur nga një autor anonim, apo jo, dhe ju i keni vënë emrin tuaj. Po, kjo sigurisht që... edhe ky fakt, sikundër i thashë zotit Amadeu, kur flitet për gjëra letrare, as ligji
faktikisht nuk e parashikon që të merret me kritik letrare, duhet i drejtoheni një personi të fushës që ka njohuri të posaçme pikërisht mbi këto lloj akuzash. Kjo që dhe kjo është një detyrë që ju del juve në të ardhmen bashkë me zotin Amadeo. Po. Akuza e dytë tani, ku ju jeni futur në marrëdhënien e zotit Amadeo me Lumturin. Akuza e dytë. Po. Që zonja Lumturi ka bërë kundër meje, po, është se un nuk e kuptoj akoma, nuk di se do ta thoni ju, mirë po un po them versionin tim. Po? Ajo ka deklaruar që un që nga më shfrytzuar nga romanciri Amedeo Baci. Po dhe po të shfrytzon dhe sot. Un nuk e ndjej vetën të till, nuk, po, nuk e shfrytzuar. Nuk e shfrytzuar. Por më tepër pretendon që ju bashkëjetoni me zotin Amadeo në një ambient. Është e vërtet? Është e vërtet, pranoje. Un nuk kam se ty në jetën time personale. Është problemi juaj. Ne jemi tek akuzat. Pastaj për gjëra personale mund të flasim tek kafja nëse doni. Patjetër, sigurisht jeni juve e lirë për të folur deri në këtë pikë. Po, akuza që ajo ka bërë kundër meje. Po, zonja Lumturi, urdhroni juve e keni e doni tash këtu. Më fal. Përpara se të vinë këto akuza, sepse nëse ju do ta mohoni, janë të tëra të dhënat dhe njerëzit miq që u janë kundër vend. Mbas prishjes me marrëdhëniet me zotin Amadeo, po, juve keni thënë psikopatia, skizofrenikja, lopa e çmendur, apo doni ta mohoni këtë zonja e ri? A? Kush është ofenduar në këtë rast? Lopa jo, jo, e çmendur? Jo. Më keni bërë pa këtë ofensë, ai ka zonja e ri, të lutem. Bash 20 vjeçare si sket. Juve keni përdorur një frazologji, të lutem. Ju lutem, kujdes me fjalën e ardhmë të mesazhit, keni parë? Po, mund ta bëj një, keni parë. E keni lexuar mesazhin e ai? I ka lexuar të gjithë mishtit të Edonës. Pa. Zonja Eni, ju lutem. Këtë mesazh unë nuk kam dini fare një herë. Ja, s'ka lidhje. Zonja Eni, ju lutem, një sekond. Si ka vërtet aktore? Edona, është e vërtet? Lumturi Kodra ka vazhduar vetë e para me ofendime të tjera. Jo. Fillova me ti e para, pastaj fillova unë. Jo. Gënjen. E ke thënë vetë që unë luftën e vazhdova e para. Këto, pranoj 20 vjeçare të thua shlafet më të dyra. Më të poshtra që do të vemër. Pranoj. Tani, Amadeo, po ju dhash dhe fjallën ju, nuk e bëjmë do të tre. Prandaj kemi futur Edonën, që Edona sot të mbroj vetë veten, kundrejt disa akuzave, po dhe zonja Lumturi, nëse ka baza dhe argumentat, po, ja kam. Edonës në... Exakt, tani unë po themi që akuza ishte e qartë, po, kjaro, kjarishimo, po, dhe thoshte, prishet, që Lumturi Kodra, po, më akuzon se unë pas kam gënjyër dhe shfrytzuar bashkëpunëtorën time letrare, po, Edona Paloka. Më falë, Edona Paloka, këtu, tu demonstron të kundërtën, komplet të kundërtën asaj që thonë Lumturi Kodra. Po mirë, ofesat që si pranon ajo, ofesat që si pranon ajo. Ligjon, është tjetër tema jo, nuk ka të bëj fare me këtë që përdemon. Përgjigju pra, përgjigju. Përgjigju ti. Unë të akuzaj për një gjë dhe ti kalon të... Falni minut. Unë akuza, më falini, jeni të lutem. Akuza është e qartë. Kjo më akuzon mua si kur unë kam gënjyër dhe kam shfrytzuar Edona Paloka. Po ta them hapur unë, ti! Në një kohë që zonja vjen në studio dhe deklaron që unë nuk ndihem as e gënjyër, as e mashtruar dhe as e shfrytzuar nga bashkëpunëtori im letrar. Po shumë mirë, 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 po i dham fund asaj më vjen keq, ama do. Ofesa të çuf që ke bërë kuike, përgjigju. Përgjigju më lumturi. Ishte thjesht kundër përgjigjja ndaj asaj. Si e don vetëm do të më thua që kam ngrënë bukë në shtëpi tënde me. Të zotë bukë asyt që kam ngrënë bukë në shtëpi tënde. Jam në ajo të në mos ke diçka. Zonja Lumturi, rinia shqiptare je ti. Turp të kesh. Turp të kesh. Pasi se vjen çari. Turp të kesh. Edona, unë do të bëj vetëm një pyetje. Më ke fyer, mesazhi ke fyer. Ajo ka hangër bukë të shtëpia e Donës edhe i thot turp, po ti ke hangër bukë të shtëpia e saj. Po mirë. Ti ke hangër bukë të shtëpia e saj dhe ke të kupën. Po ti ke investuar unë. Ti ju më keni shfrytosur çdo gjë. Edhe lugën e fasulës. Ju më keni shfrytosur. Ju më jeni të dy. Zonja e dosuar, të lutem. Zonja Lumturi. Ej ato ti bash me këtë. Ti do ti do japësh llogaritin, po ti do llogaritin. Ka mundsi, të lutem, të koncentrohemi pikërisht. Më keni shfrytëzuar të dy, ndërko që po shfrytëzimi. Më keni shfrytëzuar pra. Pse deri dje i shaj mirë, ti themi publikut. Pse deri dje? Pse deri dje i shaj mirë për ty? Ç'të bëra unë ty që më fshive dhe më shave kur prisha marrëdhënit me Amadeo? Se të mora burin, të mora të dashurin. Shiko me sa i bukur është. Shiko me shikoe. Shiko ku je ti më me atë. Shiko ku ke lënë, po ku ke lënë. Mortja të saj se vjeçare. Zonja Lumturi, të lutem. Shiko ku ke rënë me ku ke rënë 20 vjeçare, të fyesh në anën tënde time. Ske turpske. Zonja Lumturi. Të fyesh në anën tënde të fyesh. Zonja Lumturi,
tani, në qovë se ne dalim nga shinat e një seancë ndërmjetësimi, mua më takon që këtë tren që merë kohë, a duhet ta ndalon. Jo, ma jo, zonja Elin, të lutem. Tani, të ka ardhur një vajzë 20-vjeçare që është në moshën e djalit tënd, besoj, apo jo? Edhe më ka fyer. Të lutem tash ti. Më ka fyer. Dhe unë tani nuk më lej që t'ja them, Dona. Po. Unë mesazhin tënd e kam lexuar. Ashtu. Të them të drejtën, kam ngelur pa fjalë. Ashtu da. Që një vajzë që pretendon që bën letërsi, që prodhon art, të shkruaj në atë gjuhë, ashtu dhe me atë fraziologji. Tani, sigurisht, ajo është private. Dhe mua nuk më takon, po ju e keni bërë publike. Por unë do të ruaj prap privacy-n tuaj dhe nuk do të bëj publike, si shumë prova që Zoti Amadeo tregoi këtu nga Facebooku i zonjës Lumturi. Në fakt, në qovë se do të kishim barazi armësh, ashtu. Unë këtu duhet të dali edhe mesajë juaj. Dhe unë besoj që publiku, në qovë se do të ledzon të atë mesaj, nuk do të qëndron të kaq indiferent. Kur ju s'keni asnjë gjë me zonjën Lumturi. Pra unë, pyetjen e parë, të tanishme dhe të fundit e kam me ju. Çfarë ju lidh ju me zonjën Lumturi për të arritur dhe për të bërë atë mesazh në Facebook? Kaq. Sepse na shpjego të lutem ç'lidhje ke ti dhe me marrëdhënien e tyre të dyve. Më intereson shumë ky fakt. Sepse po. Çfarë ka thënë? Zonja Lumturi kishte një inat të fshehur kundër meje sepse për vetë rethana që nën kuptohen tani, jo, sepse ajo kishte qëllime kundra me Deo Baci dhe mua më shqite si armike. Ai nuk është qëllim, si e dashur. Ai nuk është qëllim, ajo është ndjenjë. Ashtu ka qëllime në ndjenjë. Ndjenja lind. Kishte qëllim ndjenjë. Ndjenja lind. Ndjenja lind. Tani e dona. Ndjenja lind. Objektiv, si nuk qenë ka qëllim. Pa Madeo, të lutëm të ashtim. Tani ky është intimidim, e di çfarë quhet në drejtësi kur juve i drejtoheni një për. Jo, jo, ky është intimidim që i bëni asaj vajzës për të përgjigjur. Tani ktheuni këtej nga unë, se ju e donën e shifni, edhe më shif mua për kaq minuta sa kemi mundësi të shifemi. Zonja Enje, po. Ju a thash, po si me që ajo ka bërë në Facebook? Edona, e dashur, po? Ashtu, të lutem, unë e kuptoj emocionin tënë, po? Nuk është e letë, për ndaj dhe i qua edhe i vlerësoj shumë ardhjen tënë dhe sot këtu, edhe për të sqaruar edhe disa element Facebookian që kanë përfshirë, jo vetëm Shqipërinë, po gjithë botën, dhe që po dëmton imazhin e shumë njerëzve, dhe është gjëja më e gabuar dhe më e hidhur që po prodhon ky lloj rjeti. Atëre, zonja në fjalë, pra Lumturi Kodra, çfarë ka thënë për ju personalisht? Pa Amadeo Baçin. Amadeo Baçi ka 2 orë thash që po flet me zonjën për këtë punë. Juve personalisht. Më akuzon mua se unë që ngam mashtruese, vajza 20 vjeçare që s'ka tru, etj etj, që e keni e keni të shkruar këtë publikisht? Urdo? E keni të shkruar publikisht? Ciri. I kemi sjellë komentet, komentet e zonjës ndaj jush. Po, i kemi. I keni. Ciri. Pra i ka bërë publikisht. Zoti, ja kam thënë Zotit Amadeo, po, jo, që të po, dalë Zotin Amadeo tani të lutem. Zoti Amadeo mbron veten. Zoti Amadeo, atëre, juve pretendoni që zonja ju ka hyer publikisht, po, apo jo? Duke përdor emër mbi emër timin. Po, duke thënë çfarë? Që edhe po mos kishte thënë asnjë fjalë që të përdor emrin tim aty me mbi emër, ndërkohë që po, unë kam një familje e cila tjetër, është prekur shumë. Po se më të kemë nuk është prekur. Atere, kjo gjë, juve, duhet ju qonte deri në atë fyer i aq të rëndë publike që i keni bërë. Zonja Ishi, ishte thjesht një kundër përgjigje, kaq. Ja, nuk kam ja, që të shpjegoj. Pra, ju nuk e ndjeni që mund të kërkoni... Jo, kundër përgjigje moshës tënde. Nuk mundet që të kërkoni një ndjes publike për atë mesaj, sa ishi mesaj i jashtëzakonshëm. Sigurisht që e kërkoj ndjes publike. Okay. Ti e me këtë do kërkojnë djesë publike. Se që fa mëjmë në gjatë në zëtësie si për e bravo, bravo. Zonja Enja, mund të shojnë qka? Më të matur kur shkruani, më të matur kur flisni për jetët e dikujt, dhe për më tepër në moshën që ju jeni, nuk mundet të gjykoni kur dhe në asnjë moment dhe në asnjë situatë jetën e njerëzve të këtyre moshave. Pra, juve s'du t'ja lejonit vetes në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë atë mesazh. Jo se lë këtu pa thënë që zonja Lumturi ka bërë një gabim të pafalshëm që ka përmendur emrin tuaj dhe të Zotit Amadeo publikisht. Nuk diskutohet fare. Por tuaj, mendoj unë, është akoma dhe më i rëndë. Se jeni shumë e re që të futeni në të tilla rrjete për të folur. Por, zonja Enje, mos harroni që ato që ka thënë zonja Lumturi janë tepër të rënda ndaj meje, ndërkohë që unë nuk kam lidhje fare. Pikërisht pra, e këtyre të ne lidhjen duam të kuptojmë, ju s'keni lidhje fare. S'kam lidhje. Patjetër. S'ke lidhje ti. Zoti Amadeo, po. Ju lutem Lumturi, të lutem Lumturi. S'po flas, me respekt. Nuk po flas. Jo, s'po flet. Atëherë ju i kërkuat me shumë të drejtë
brenda logjikës juridike dhe morale e Donald Palokës të bëj një autokritik që ajo bëri me një sinqeritet parëfyshëm për një publikim të saj që ka egzageruar. Po, pra, po. Por lumturia çfarë duhet bëj këtu për ato qindra postime? Po do t'i drejtojmë Valeria ato bër kundër Donald Palokës. O Amadeo, tani çka po merr rolin tim ti tash? Po merr rolin tim tani? Po nuk e merr dot tani këtë. Po të lutem tash. Po pritva se e mbarova tash do t'i drejtojmë zonjës. Unë mendova se po thua në një gjë tjetër. Tash po merr rolin tim. Po të lutem tash. Po vjen keq. Le të përqendrohemi tek akuza. Po tek akuza pra jemi. Akuza është ajo e akuzuar se ka vjedhur. Po ka mundësi të më përgjigjesh vetëm për një gjë? Po, të lutem tashti, se po kthejmë prapë tek problemi juaj. Tashti, zonjës më, i ke thënë dashuri? I ke thënë e përjeshmja ime? Shiko, po tashti, i ke thënë ti? Apo jo? Po mua po më thuash dashuri? Unë mendoj se ti më dashuron. Po shiko me, jo me zonjë, jo nuk është ashtu. Po si? Po nuk është ashtu se ju jeni juristë, nuk jeni letare. Po kë lejoju të më thotë dashuri? Po si jeni juristë, nuk jeni letare. Po si më drejtohesh ti mua dashuri? Po çap, nëse unë i them mrekullie për jesh me dikujt, po është një shprehje metaforike, çfarë është kjo? Ja, të lutem, të lutem. Ah, të lutem. Të lutem, të lutem. Po dashuri e përjetshme. Dëgjoj. Unë, po jo, jo, jo. Amadeo, Amadeo, të lutem. Me gjithë respektin që kam për popullin e ndershëm dhe për elitën. Patjetër. Po i them edhe herë, unë jam artist. Unë përdor metaforë. Po artist, po jo. Unë përdor krahasime. Dhe në qovë se i pas kam thanë dikuj, dashuria ime, italian të thoi me mira e italian. Amor mio, e thoi me mira e. Keni ardhë një të present. Amor mio, anima mia, e thoi me mira e. Të lutem, Amadeo. Për të gjane nuk me fut, kush mund gjyë? Jo, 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 të lutem. Tani përdorimi është i exageruar, konteksti është thjesht dhe vetëm dashuri, pasaj se si ju në letërsi i drejtojni mikeve tuaja dashuri e përjeshme, kjo që nga jashtëzakonshme. Atëre, lumturi, zonja, zonjusha mund themi, po derisa ka kaluar moshën 18 vjeç, mund t'i drejtojmë dhe zonjë, ju kërkoj ndjes publike. Nuk dëgjova nga ju. Dhe unë do bëj një autokritik, mos kujto. Dhe unë do bëj, se nuk jam aq ignorante sa mendojnë. Një minutë, një minutë. Shkaqet. Vetëm nuk dua do të tuaj. Po lëri, i tham shkaqet, po i tham shkaqet. Jo, jo, e di, zonja ajni do të them vetëm këtë. Po. Sepse erdhi, kjo dihet nga xhelozia, por kjo personalisht kur erdhi ky sherr me këtë që më mbylli Facebooku, kjo nuk duhet të kishte ndërhyrë, që më shau direkt në publik. Mirë, iku kjo. Kërkoj ndjesë. Tani, kërkoj ndjesë. Unë them vetëm një diçka. Nuk pritet sot populli, apo jo. Tani vetëm një diçka do them në publik, edhe ta dinë të gjithë. Përpara familjes time, që është e shenjtë për mua, për para Zotit Ardit Zolseni, dhe të gjithë stafit të dhe gjithë botës barë, që unë për ty nuk do të shkruaj në Facebook me. Bravo, por dje vetëm një gjë. Vetëm dje një gjë. Dje një gjë. Që të gjitha që këto kam thënë nga fillimi, deri në fund pavarësisht se ju s'doni t'i pranoni dhe si keni pranuar, u premtova për para botës dhe në emër të Republikës, që janë të vërteta dhe pikë. Këtë s'dua të mashkemi njëri me këtë. Ajo personale tuaja, për juve janë të vërteta. Për mua janë shumë të vërteta. Për neve të e vërtet është vetëm fakti dhe argumenti. Të lutem. Pra, zonja jeni, më falë, të fundit. Të lutem, vetëm të fundit, të lutem. Pra, na del edhe njëherë, përfundimisht dhe në mënyrë të qartë, se bashkëpunëtoria ime elektorale nuk ndihet as e mashtruar, as e gënjyer. Po e tham, Amadeo, e tham, Amadeo. Pa e të kërkojnë ndihes tash. O, Amadeo, të lutem, se unë tani mendoj që kam një qytetar për balë. Po, dalim tash, do të vazhdoj të akuza e tete. Ajo i kërkon falje, zotria vazhdoj të këtë. Jo, falje, i them që kërkoj falje këtë. I them që nuk do të afyë në publik. Por tashi, mirë, e kamera tek e teta, ke thënë që jam i paditur në gjykatë me lartë, i ke thënë ti zotrisë. Unë mendoj që këtë ta lëm sepse kjo është një gjë private tuaja. Prandaj se përmenda. Nuk është private, se është bërë publike. Ç'në private? Publike. Është bërë publike nga ndonjëria. Po vazhdo me. Falani. Unë nuk do shkruaj, ti vazhdo shkruaj. Unë nuk do shkruaj. Lumtur një kodra, të lutem ndonjëri. Dëgjoj të shkruaj. Shkruaj. Ti shkruaj. Kur flet ti unë nuk ndërhyj. Tani më lër mua atë. Dakor, okay. Një ndër këto akuzat që e shpall kështu. Po. Domethënë pa asnjë lloj drejte verifikimit dhe pa asnjë lloj metode krahasimore, është edhe kjo tjetra që unë sipas lumturisë kodra, që kam i akuzuar në gjykatën e lartë. Domethënë, dhe profanizmi i saj shkon deri aty sa të mos kuptoj ose bën sikur mos kuptoj se një çështje penale fillon nga shkalla e parë, shkon në shkallën e dytë dhe pastaj përfundon në shkallën e tretë. Garanci kjo, garanci kjo. Kjo i di këto gjitha etapat dhe më çon mua të akuzuar, domethënë direkt në gjykatën e lartë.
Tash, e morën vesh për tash. E morën, po e kuptuam. Më fal, a mund ta thoj për çfarë jam e akuzuar unë gjykatë në lagj? Po kuptoj. Drejtoi ju andeti, drejtoi ju publiku, si drejtoi ju andeti. Zoti, unë jam i akuzuar, tash jam akuzuar. Zoti, zoti Amedeo. Zoti, andeti. Zoti Amedeo, si e shikoj unë? Zonja Eni, për dashurinë do them dy fjalë. Për dashurinë, ajo shumë e dashuruar. Vetëm po më la dy fjalë të flas për dashurinë, gjeni më të bukur sublime. Urdhro, urdhro, urdhro. Për dashurinë. Po. Ta dëgjojnë me shpirt, nuk ka që më të bukur dhe me dhimbje do ta lexoj këto dy vargje. Faleminderit për mundësi që po më jepni. Po. Edhe të drejtojmë ty me këto vargje dhe kam mbaruar librimi i tretë me këto. Ma vove natë, dëgjoj me vëmendje, me dhimbje dhe me lodë të sy. Atë doja t'ja jepja ëndrës më të bardhë të lumturis. Më theve poçën e verës dhe më le pa fjalën e dollis. Ma vove pran verën, o katil, si ti ishe flamur i zhubrosur, mbete aty si një relikë magjike pavler e muzeu tim të shpirtit. Sot strëngoj dhipshëm për lembët e këfytyra, o fshaj që nuk isha dot gjykatësja e drejt e erësirës. Dhe sot unë kërkoj flugerin e pagabuar në bedenat e një kalaje. Bravo. Kjo është lumturi kodra. Një seancë shumë ndjerë, shumë ndjerë, ka zëmërën e madhe. Lumturia ka zëmërën që i do të gjithë njerëzit. Unë nuk kam pasur kur asë mërgjir me asje në botë. Lumturi, të lutë. Më falë një pak, zonja Eni, në gjithë të histori që unë shikoj, në qofë se do të përmbledhim me dy fjalë që nga fillimi, kemi zotin Amedeo i cili duke patur gjithë kulturën që ka, sepse të dish 5 gjuhë, të botosh gjithë ato romane, lehtësisht mund të kapësh gabimet e një zonje të dashuruar çmendurisht pas ti. Dhe zonja e lënduar, e zhgënjur nga gjithë dashuria që ka dhe që ne e lexuam dhe e ndjem në vargjet e saj, mbriti të dalë jashtë vetes dhe të bëjë disa gabime, të cilat lehtësisht Zoti Amedeo i kapi dhe që i thot pse. Kush kushurira ime, kush kjo, kush ajo e tjerë. Ndërkohë, nga ana tjetër kemi zhgënjimin e zonjës lumturi për dashurinë dhe e thret dhe në kauz zonjushe Donën, lindur edhe nga një mesazh, ndoshta që i referohet që këtu nuk doli, vite më parë, te ka një mesazh për ty, ku zonjushe Dona vjen dhe shpre adhurimin për Zotin Amedeo, i cili gjithë publiku e kujton, kur i thot, do të të lë disa vite dhe ndoshta mund të kurorzohet në një dashuri. Kështu që edhe ka dhe një supozim të deklaruar nga vetë zonjushe Dona për Zotin Amedeo. Por, për shkak të kësaj dashurie, e cila nuk u kurorzua asnjëherë, siç donte zonja Lumturi, ose në një moment që Zoti Amedeo nuk e pranon me vajtjen në Itali, apo zonja Lumturi thotë që është kështu, është ngritur gjithë kjo tymnaj. Ajo që unë dua të di nga ju, zonja Eni, si do të mbyllet kjo marrëdhënie mes të dyve dhe çfarë i kërkojnë ata njëri tjetrit? Sigurisht. Atëre, Ardit, akuzat janë gjithsej 12, apo jo? 12 janë edhe 4 tjera, apo? Po, 12, pra. Po, 12, po 4 janë pasën akoma. A, mirë. Tashi, unë flasë për këto që më ke shkruar, dhe 12 janë të mjaftushme, mund të ishte edhe vetëm një, dhe të ishte mjaftushme. Unë them që të shkojmë drejtë fundit, zoti Amedeo, dhe të shkojmë drejtë fundit, sepse tash më kuptua gjithë ta. Unë them që është në të mirën e lumturisht, ti dëgjoj këto akuzat, edhe ti përgënjështoj publikisht, sepse vetëm një përgënjështrimi sinqertë është shpëton lumturi kodrën. Zonja Eni, çfarë do të them? Tani, të lutem, akuza e 9 është deklaron se kam vjedhur qeverinë, pra që ka lidhje me padinë e gjykatës lartë apo jo? Jo, është tjetër. Është tjetër kjo? Gjykata e lartë është tjetër. Ke vjedhur qeverinë kur e futu në burg, ka të bëj me atë. Ke vjedhur qeverinë kur e futu në burg, ore? Atë tash. Të vërtetë kapten. Okej, a mbaroi lumturia? Ke vjedhur qeverinë, po. A mbaroi lumturia? Po. A mbaroi lumturia ka tjera? Zoti Amedeo, unë nuk kam më shumë se 5 minuta. Keni dhënë të kam akuzën tjetër, të lutem, Amadeo. Po. Dhe akuza është deklaron se unë më kam kërkuar borxh asaj për botimin. Jo, jo, Pepit kam vjedhur qeverinë se kam dokumentin. Po. Un kam marrë një dënim në mungesë kur kam qenë në Itali. Po. Tash ajo mega akuzë që ka qenë drejt meje është shfryr dhe është bërë si një tullumbac. Po. Dhe fakti që un pas kam vjedhur qeverinë ka rënë totalisht poshtë. Sepse gjykata e apelit hel poshtë gjykatën si motre të shkallës së parë dhe i thotë nuk është e vërtetë që ky njeri, ky biznesmen atko, paska marr dy kredi në vlerë të 1 milion euro në formë mashtrimit. Jo, thotë. E përgënjeshton dhe e hel poshtë akuzën
gjykata e apelit, gjykata shkallëspar. Dhe i thotë nuk është e vërtet, sepse të dyja kredit janë marrë konform rregullave, janë vënë hipotekë dhe janë marrë problem privat. Janë marrë konform ligjit. Unë nuk doja të bëj këtë gjë. E kam këtu. Dakor, po është problem privat tuaj. Lutem, zoti Amadeu. Po është akuzë, është bërë private nga lumturia, është bërë publike. Zoti Amadeu. Zonja, ju lutem, jo më larg se 10 minuta më parë, u ngrit përpara publikut. Për para nesh të gjithve këtu, dhe ta vetëm një fjalë. Unë nuk shkruaj më për ty, në regull, kërkoj falje publike, për çfarë kam përmendur, por unë brenda vetes, ndjej që gjithçka që kam thënë, është e vërtetë. Pra, thua të deformoj asnjë fjalë. Pra, çfarë ajo ndjen me veten, nuk është më publike, është personale. Në regull, por tashmë, që unë kam një provë, dhe kjo provë është ligjore. Po shumë, por nuk është vendi këtu. Nuk është vendi këtu. Kjo zonjë që deri dje më ka akuzuar se unë kam vjedhur qeverinë, dhe këtu bie poshtë, dhe kjo nuk e din. Po mirë, nuk e di si ka rëndsi. Po të lutem, edhe ajo më thotë bon se ai që nuk kam qenë bija, po ajo nuk ka rëndsi tash. Amadeu, të lutem. Është argumentuar me ligj. Shumë mirë, pra ju e keni fituar një kauzë dhe e keni shfaqsuar veten tuaj. Dhe akuza tjetër është akuzon se kam bërë dokumenta falso që ndrimi në Itali. Po. Edhe kjo është një gabim. Unë kam emrin, shikoj. Po. Unë kam emrin tim. Po. Që e kam ndryshuar para 15 vjetëve po, dhe e kam bërë për po prit më i zonj. E kam bërë për arsye sentimentale dhe unë e kam shprehur në sagën time romanore. Po, shumë mirë. Ashtu. Dhe ndryshimin unë e kam bërë me ligj. Po. Dhe juve keni dokumenta që unë kam qëndruar në Itali ligjërisht, keni permesë di soggiorno, po. Keni karta d'identità, keni komunën e Varelës ku unë kam banuar, po. Edhe gjithat e tjerat. Po. Kjo ta thotë që unë kam qenë ilegjitim në, okay. Në Itali. Është absurde. Po. Akuzon se pas kam blerë çmimin e shkrimtarit të vitit nga Qendra Kombëtare e Arteve. Po, është akuza e fundit. Është akuza e fundit. Ke prova për këtë lumturi që ka blerë çmimin? Nuk po dëgjojmë, fal. Pra akuzon juve zotin Amadeu që pas ka blerë çmimin e shkrimtarit të vitit nga Qendra Kombëtare e Arteve dhe Kulturës. Unë atë ja thash sepse para se të merrte çmimin ky e ditë zotri ja shkoam të dy blem targën, çmimi më i mari viti dhe lekët ja pagova unë. Le ta mohoj. Në dyqan kemi bajtur bashk. Bashkë kemi blerë çmimin. E di një çmimi para se ta merrje dhe unë e quaj blerje këtë. Po, një gënjeshtër të madhe. Po, sepse vetë lumturi Kodra i ka kërkuar ndjesh. Po, i ka kërkuar ndjesh drejtorit të nderuar të nacionalit Zotit Butçpapa dhe ka thënë fal, nuk e kam ditur se këto lekë janë paguar për të paguar lokalin. Po, lere tani. Është prenotuar notari. Lokali, po jo çmimi. Po, lere nuk është blerë çmimi. Në rregull. Lekë janë paguar për lokalin, po jo për çmimin. Unë kam marrë çmimin e ditit. Mateo, shikojmë ju lutem. Atëre, zonja Eni, si do të mbyllim këtë seancë? Ardhja e zotit Amadeu sot këtu, është si kundër dhe veta i tha, për shpifje dhe mashtrim dhe dizinformim të publikut për figurën e ti dhe të letërsis që ja i prodhon. Këtu u provua që nga fillimi deri në fund, të gjitha akuzat e ngritura prej ti, që këtu ka një denigrim të figurës, po jo të letërsis. Qartë. Letërsia është komplet një objekt tjetër, qartë. Në të cilin zonja nuk ka arritur në asnjë moment të futet në brëndësitë saj dhe të na japi një pasqyrim ndryshe nga ajo të cilin zotria ka prodhuar. Pra, për sa i përket mashtrimit dhe dezinformimit, ai ka të drejtën e tij, patjetër, që të kërkojë me mjetet ligjore dhe një shumë përkatëse për sa i përket prishjes së figure. Por këtu, në këtë seancë ndërmjetësimi, unë do t'i drejtohesha edhe njëherë zotit Amadeu, sepse duhet bëjmë qartë për publikun, kjo seancë është vetëm Amadeu Baçi dhe Lumturi Kodra. Zonja Edona Paloka, besoj, e kemi mbyllur sqarimin së bashku dhe nuk bëheni pjesë e kësaj seance ndërmjetësimi. Apo jo? Kështu që për këtë arsye nuk ju jap dhe juve fjalën për të thënë që çfarë kërkoni nga zonja Lumturi, sepse juve të dyja, besoj, u falët me njëra tjetrën. Amadeu, juve personalisht, çfarë mendoni? Atëherë, apeli i parë, thirrje e parë që unë i bëj zonjës Kodra është ky. Kryej aktin e pendimit. Kjo është e para. Nëse ajo kryen aktin e pendimit dhe tregon, unë kërkova leje që të flisja deri në fund. Në qoftë se unë do ndërpritet, do të thotë. Jo, nuk ndërpritesh, dakord, vazhdo, vazhdo. Atëherë më leni. Okej. Të them deri në fund. Dakord. Kërko falje publike dhe përgënjeshtro të gjitha statuset dashakëqëse, përgënjeshtro të erta, diskriminuese, ndaj figurës time si autor, si shkrimtar, si njeri. Po. Kjo është e para. Po. Qëndrojmë këtu, se në qovë se nuk bën këtë, bie dyta, e treta, e katërta. Bravo. Do të apërgënjështroje ti statusin të në që këtë dojë. Në fakt,
e di çka kam egzageruar, po tjetë në ligjin kundër, letë më dënoj ligji, kam thënë që është mashtrues, sepse jam djere mashtruar. Kjo është e gjitha dhe nuk do themë, sepse revolta shpirtrore imja më godite me thikë prapa shpina me Deobaci, më tregove dashurin dhe unë të dashurova me shpirt dhe nuk kam friga dashuria. Ndjenja me bukur e sublime bravo, në botë. More vesh, ashtu. Ajo të do, Amadeo. Ajo të do. Amadeo, albanese. Është një grua e dashuruar për Balteje. Duhet ta mirë kuptosh. Ja them publikut që janë dashuruar se dashuria nuk një mosh. Mund të dashurosh edhe në moshën 80 vjeçare. Ta fash një, është një gënjeshtër monstruoze, që unë kam bashkëtuar me të një vit e tre muaj. Është një mashtrim. Po më mashtrim, mashtrim, mashtrim e tja të tua. Ju lutem publikut, çfarë interesi ka zonja Lumturi t'ju mashtroj juve, kur nuk ju ka marr as lek, as gjë për kundrazi. Ajo ju ka dhenë lek. Po ne që e kemi dhenë Lumturi kodrës? Qëri ke dhenë? Mitrolozin, çfarë ke dhenë? Më falë. Atëherë, ja të mund që e kemë dhe lumëturish. Lumëturish, për 2 vjetë me rallë, jemi marrur me korektim, jemi marrur me redaktim, jemi marrur me përkthimin e librit, dhe përveç përkthimit librit dhe botimeve që e ka bërë me lektesaja, korektimin dhe redaktimin e librit, vazhdojmë edhe me lidhjen edhe me faqosjen e me artin grafike tja, të gjitha këto ja kemi bërë pa para, ja kemi bërë, më hosht i klasë profesoreshë nuk e përmënde emrin, i kam në lekët atje para te e lekët, nuk e turp që gënje që mi ke për paparamo. Po të kesh turp ti. Ja ku është kjo, që i kam në 300 euro që ke shpia. Turp të kesh që gënjenë, gënjenë që tu gënjenti. Para ti kam dhe, me thas ti kam dhe. Turp të kesh, se ti kam dhe me thas para. Turp të kesh. Unë i thash pak më përpara, por unë them Roma kjo thot Toma gjithmonë, se unë them përkësimin edhe botimin e ka bërë vetë me lektesaja. Kjo të është i thotë këjtë të kundetën, unë e thash pak më përpara. Jo, ti the papara. Përkësim, botimi ka përme lekte veta. Por korektimi, redaktimi, lidhja, faqosja, e të tjera, janë punë që ne e kemi bërë gratis. La falë, gratis. Këte po themi, po lemë e se shmendimi sa. Zonja e dona të kam shpërbjer për punë që ke bërë tregoja publikut. Të lutem, Amadeo, Publikut që më ke dhe në shtëpi nuk janë për punën, mi ke dhe në për të bler një iPad. iPad, sepse ishte puna që kështë e bërti. Plus regaleve, tregoj publikut regale që të kam derë. Edhe më shkel me ke, më shkel, s'ke turës. Punën e ke pasë falës. Edona, të lutem, tashi unë jam i njeri që botoj. Ashtu. Të lutem, në qovë se kjo zonja ka paguar për botimin. Ashtu da. Mos më akuzoni mua kotë. Janë të gjithë gjërat e tjera. Më falë një pak, shikojt në këndë vështrime ndryshme se nuk kemi dhe shumë kotë televizive, ma dje kemi të pruar. Nuk hymë në detaje, përsa ko që nuk meremi do të veshë. Ju përmëndët korektimin, Lumturia i thatë, kam paguar, jo, por më ke dhenë parande për të blerë një iPad. Tani, pagesa është në mënyrat të ndryshme. Në urdhro për këtë, ose, duke të qënë mirë një ose, po t'japë këto para, ti bleve një iPad, ose dhuratat të tjera në shpërblim të punës që ka bërë, se nuk e ka asë vajz, asë jasë, nuk e një fare. Bravo! Qarë dhurate, jo për parfumja... Halal i pas, halal! Halal, halal! Më vjenë mishë, thot halal i pas. Ashtu. Mos të ulim në nivel... Në nivel të ulet... Halal, edhe njerë, Amadeo, juve përmëndët pendimin, zonja tha që nuk shkruaj më. Nuk shkruaj më, zonja eni. Për mua është pendim. Nuk shkruaj më. Pra, ja u prakaj pendimin. Ti të më leshë rahat. Në qovë se ju pendimin i shtoni edhe një 4-5 pika tjera, zonja, ndoshta për momentin e ka të vështirë, por me kalimin e kohës, se ne do të vazhdojmë punojmë së bashku për ta qetësuar situatën, jo e gjithë shka arjet këtu. Këtu arim t'i themi njëri tjetëri gjërat dhe t'i shtrëngojmë dorën. Më pas, sigurisht që ne do rritakohemi, do rritëgjohemi, deri sa ta pastrojmë komplet historinë. Exact. Atjere, unë themë, në qovë se pendimi është si përfajsor, kjo për mua nuk pranohet. Në qovë se, prej që unë kam fjallën, më për qashtë këndër hyrë, që qashtë këndër unë se marveshku. Në qovë se pendimi është i thellë dhe është diri në fund, qëfarë presupozon, edhe ato gjëra që unë pak më tharë, atjerë unë e falë. Pendim si përfajsor, më falë.
Zoja Lumturi, do t'i hiqje, do t'i hiqje postimet e tua nga Facebooku që ke bërë deri tani. Kë më ka bllokuar zoti Ardit? Pse nuk më hap faqen? Të e pretendova si miki tash. U mbaroi dashuria jon, mbetemi miq, aty në Gelakese do t'ja kisha falur. Të tëra do t'ja kisha faqen. Të tëra do bëj friends. Të tëra do t'ja kisha falur. Ha! Ti më bëve Facebooku me te. Amadeo. Amadeo. Ha! Zoti Amadeo. Thoj të vërtetat si janë. Do të hapni mundësinë që t'jeni prapë friends në Facebook. Qeci, të lutem qeci, ju lutem qeci. Atë falje nuk e bën pse unë ja kam myllur apo ja kam çelur Facebookun, se kjo është indiferente. Kjo e bën për ato fans, ato, më falni, jo fans, se kjo s'ka fan, kam miq që kanë Facebook dhe i ka gënjur dhe i ka mashtruar. Ju nuk e bën për mua, ja bën për ta bërë për fansat e vet. Jo për mua, ta bëj për mua. Më falni, unë besoj që edhe pas këtij programi, Facebooku i lumturisë do bëhet akoma dhe më i famshëm. Gjithashtu edhe juaj. Kështu që a mund më falë që e nuk përri. Patjetër. Dgjoj, po çfarë ka ky Amedeo që e dosh ke kaq shumë? Të themi diçka? E di çfarë ka ky? Ha. Ky e di çfarë ka? Ta them para publikut. E kam pyetur dhe unë Amedeon. Zotësia e ti është që femrat i fut në atë kështjellën e bukur. Ha. E ndërton një kështjell imagjinare, e pa imagjinueshme. Më fal, pra çka sa ishe, u kënaqen me kështjellën e ti? Jo. Dgjoj, e di si është problemi zoti Ardit. Që dashuria kur është e pastër nga të dy palët shkon përpara. Aman le të më thoshte, lumturi, mbetem i miq, do të isha akoma me lum, po nuk ma tha këtë. Ma mbylli kështu Facebook-un dhe u ndjeva akoma më keq. Ja kjo ishte ajo që mua arrita deri këtu, se nuk do kisha arritur. Jo ka ardhur mas okay. Faljeve publike që ka bërë. Po, do të japim dorën njëri tjetrit të lutem. Atëre. Amadeo. Amadeo. Do t'i japim dorën njëri tjetrit dhe më pas sërish ne do takohemi dhe do dëgjohemi. Për mua shumë e rëndësishme është që gjithë kjo maraton rrjetet sociale të kuptoj që dashuria duhet respektuar, nuk duhet vrarë. Dhe japim dorën njëri tjetrit. Shojmë pak juve dashuri të vrave. Në fakt e nuk dashitë gjë që ti dash që ti vjen në Itali për ditë gjë dona. Të lutem. Alla bova lumturishe. Tani nga çika ky moment aty. Një minutë po publiku. Po publikun, publikun. Dashuri. Dashuri po publikun. Të shojmë publiku si e ka vlerësuar këtë situatë. Është me dashurinë e lumturisë. Lumturi, edhe publiku ka qenë me ty. Faleminderit, po dhe të me atë po të ishte, unë në fund fundit dje vetë vetja. Thashtë të vërtetën, por, unë po të kishe transparentës nga nga jote, lumturia do të kishte bërë se ti, këte më ngrite dhe këte më ule. Lumturi, kam vetëm një pytje të fundit për ty. Të fundit, do më përgjigjesh sinqerisht. Në qoftë se ai do të tregoj transparencë me mua, të më hapi faqen në Facebook? Do të hapi faqen. Po. Tani më. Një minutë pak. Një minutë pak. Kam një pyetje për ty. Patjetër. Me kënaqësi ja në këmbë do. Okej, në këmbë, bravo. Për gjithë respektin që kam. Po. E do pak pak akoma Amadeon, të vërtetë. Jo. Të vërtetën. Nuk ka dashuri mbas një zhgënjimi. Absolut. Je sigurt? Jo. Dëgjoj. Dhe qo, unë adhuroj romancat e tia, këtë të thotë. Bravo. I adhuroj romancat e ti. Bravo, bravo. Por, po të mos më kishtë zhgënjur, le të më thoshte. Atere, unë do thosha, e po mirë, mbaroj kjo punë, mbaroj filmi. Pa. Por, unë pretendoj, si kur njërë në muaj, Amedeo të them, që unë ato leki dua mbrapsht, këta e pretendoj. Leki të duha. Të zgjidhim me zonjën Eni. Po, jemi si tjetër. Me mua, mje plekët. Mi e plekët mbaroj filmin, bete mi viç, u lekët i dua, lekët i dua. O zonja Lumtur, gjë që unë nuk kuptova në gjithë histori është, ti e ke Facebookun tënd aktiv sot, apo jo? Po, po, e kam. A e ke? Praj, nuk të kam byllur faqen. Jo, jo, më ka byllur, të tre faqen i kam byllur. Kërpon të bëjt friends, prap me të. Të kuptova, pra, a i të ka hequr nga lista e miqve. Po, pra, po. Më ka hequr dhe më ka byllur pa një përse. Kjo më ka përkeq, mua zoti Ardit. Okej. Pa një përse. E kuptova. E prezatova me familjen time. Edhe tja e më tha, djali jo të tha, është arogant pa e njohur, pranoje. Më the për djali që është arogant, që atë djali kam rritur me qica këtica. Atë djali ke shane dhe ke telekosë me miliona e herë, ma i valene, mos më shqit më të. Mos shqit më të, mos shqit më të element, të lutem. E të mërsh me koha televizive është pa arsyshme të shkojmë dhe në këtë koha televizive. Për balke vetëm një grua që dashuroj,
dhe fatkesisht u zhgënjye nga ëndra e saj. Juve jeni buri i cili në fakt un po tisha në vendin tuaj do isha shumë i privilegjuar para një dashurie kaq të madhe. Pra juve duhet ta ndjeni veten mirë sot. Mund të japim dorën në këtë seancë dhe ta mbyllim gjithë të thashë themnaj rrjetet sociale, të fshijmë nga faqet tona mesazhet e hidhura dhe të rifillojmë një misi duke i hapur faqet njëri tjetrit dhe më pas. Unë nuk shkruaj më. E dhe më pas publikisht. Të ecim deri në plotësimin pak më pak të, pendimit tuaj, të pendimit, po. Të bëhet një mësim i madh, që mos u zhgënjeni gra, mos dashuroni siç dashurova unë, mos bëni siç bëra unë, sepse gruaja kur mashtrohet është krim, dhe krim, dhe krim. Dhe unë kam vuajtur për dashurin tënde, le ta di publiku. Kam vuajtur për dashurin tënde. Atëre, fjale fundit zoti Amedeo. Amedeo, ashtu. Pik. Amadeo, të lutem. Në qofë se ajo bën një premtim solemn që do reflektoj, për ato që do të reflektosh. Ja, të kashu, Hanedat, Hanebagdadën. Publiku, po pret, do ta kemi një reflektim. Unë jam grua me zemër të madhe dhe kjo ka karakterizuar gjithë jetën. Dhe kush e njohti lumtur i kodrën, arrit të njohë shpirtin e vërtet. Pra do e jepni dorën. Dorën, por kjo nuk do të thotë. Ne do vazhdojmë, ne do vazhdojmë. Do thonë publiku që lumturia e do akoma. Jo, nuk ekziston. Nuk e do akoma, po. Absolutisht. As thjesht një takim miqësor. Në rregull. Urdhëroni zot jam. Urdhëroni, urdhëroni. E lumturi. E ja. Dua vetë diçka me zonën e donat diktu. Edhe zonja e donat diktu. Po për çfarë don? Më thuaj mua. Do vit i them dy fjalë. Po një minutë mos e prishim tani në fund, mos e prishim tani në fund këtë gjë. Mos e prishim në fund. Tani t'i japim dorën zotit Amedeo, e mbyllim këtu dhe pastaj pas publicitetit mund t'i thoni çdo gjë çfarë do. Çfarë do të gjej që ju të doni? A? Atëre, zonja Eni. Do thotë ja të do ta dënojmë. Zonja Eni. Ne do ta falim. Jo, do ta falim. Pra, do ta falim. Do ta falim. Do ta falim. Do ta falim. Mos sa që jep ti unë fal. Më fal, ai ishte mendimi i publikut të muar tani, duhet edhe i ekspertëve, edhe juristëve. Jo, dyshim. Apo Leria do tani të fillojë. Do t'i japim, atëre, do t'i japim një dorën njëri tjetrit, dorën, si fillimisht. Dhe Eni më tani do ta vendimin sipërmjetse. Dhe do dhe vendimin tim pra. Dhe sipërmjetse. Okej. Atëre jepi një herë dorën njëri tjetrit. Jepi a dorën. Okej. Ndro, vetëm një këshill t'i jap. Kaqse të da dorën tani. Ndro, vetëm drejtimin me femrat i duash më shumë. Më shumë t'u japësh dorën femrave. Okej. Ti duash pa kushte kushtësime. Atëre, zonja Eni, kërkesën e zotit Amedeo për t'ja plotësuar. Pra. Me qënë se unë nuk duja ta prekja anën ligjore, për faktin e vetëm sepse këndërmjetësim u bazua vetëm të një ndjesi e bukur e zonjës lumturi dhe do të mbaron të vetëm me një falje, atëre, zoti Amadeu kërkon me insistim që për gjitha akuzat e ngritura në mashtrim të figurës dhe të integritetit të ti, unë do t'ju them vetëm dy momente ligjore ku konsiston. Në kodin penal, në nenin 123, parashikohet që vjedhje e pasuris me anë të gënjeshtrës ose shpërdorimit të besimit dënohet me gjob ose me burgim nga 3 deri në 5 vjetë. Ndërkohë, kemi edhe kodin civil për sa i përket përgjegjësisë për shkaktimin e dëmit, që në nenin 608 parashikohet që personi që në mënyrë të paligjshme dhe me faj i shkakton tjetrit një dëm në personin ose në pasurinë e tij, detyrohet të shpërblej dëmin e shkaktuar. Personi që ka shkaktuar dëmin nuk përgjigjet kur provon se nuk ka faj. Dëmi quhet i paligjshëm kur është rjedhimi shkeljes ose incernimit interesave dhe i drejtave të tjetrit, që mbrohen nga rendi juridik ose nga zakonet e mira. Pra këtu do të përfundojmë me bazë të këtyre dy neneve si për mashtrimin, ashtu dhe shpërdorimin, apo keq përdorjen e emrit, figurës të qytetarve të thjesht, të cilët mund i drejtohen gjykatës, që me këtë bazë ligjore të kërkojnë dëm shpërblimin e tyre moral për sa i përket një vlerë të caktuar financiare që e cakton gjithmonë gjykata. Amadeu, nëse juve jeni i kënaqur me shpjegimin e sa po përmëndur, unë them që këtu... Nëse juve e thoni që ata 12 akuza që unë i shmëntova sot lumë kur i kodhe, hedhen poshtë, vitem këtë duat të mundë. Për ju, bjen poshtë ato akuza, zonja Eni? Zotë Amadeo, përsa i përket të 12 akuzave, të cilat për fat të keqë, përveç akuzës që zonja pretendon që ka fatura
që ju ka dhënë ju një shumë prej 700.000 lekësh të reja, të cilën besoj që do ta nxjerrim jashtë, pra 11 akuza ngelen, jo 12. Të tjerat, meqense ato nuk u faktuan përpara nesh, me argumente ligjore, me fakte juridike dhe me emra konkret, bien detyrimisht. Okej. Mbaruam, se cili do të shkojë në jetën e tij, un do të shkoj pak në publicitet. Un ne do të kemi nuk na mbetet shumë kohë, zonja Eni, nuk na mbetet shumë kohë për The Best, sepse më pas ne do të kemi Telebingon shqiptare. Por unë tek The Best do t'i lutesha Aldos që ta filloni më njëherë pas me këngën e zonjës lumturi Nessun Dorma për ta kujtuar për ta kujtuar pak momentin e saj aq të bukur. Jo, këtu. Do ta transmetojmë atë që ke kënduar, Në vend tjetër do kompozoj me një kënaqësi të zakonshme. Për këngën magjike. Për këngën magjike do kompozoj 11-0 në favor të Amedeos. Gjoko, bravo. Bëj premtimi publik që the lumturi. Okej. Tekstin do të bëjmë një këngë të dy dhe do ta këndojmë. Thoje me hapërsi të madhe. Vi me kënaqësi. A ti e ke thënë që do këndojmë të dy një këngë? Po vi nuk e mohoj, e këndoj. Çarkë e veprë. Çero. A vin. Ço. Dhe këtë të zanë, të shqenë në gjyshë për sotë.